miqtë mi të dashur, përshëndetje. Keni përshëndetje ngrohtë nga studio e pasdites Dita me ne. Jemi me një edicion festiv. Është 31 dhjetori e ejte, jemi në orët e fundit të vitit 2020, vit ky i cili na ka falë ndoshta shumë fatkeqësi në gjithë botën, sepse kemi pas humbje të mëdha jetësh. Jemi përballë me një pandemi e cila ende fatkeqësisht po vazhdon dhe si duket do të na shoqërojë edhe në vitin 2021. Kur jemi te humbjet mëdha ka pas edhe nga komuniteti artistik në përgjithësi. Kemi humbur të madhe në Xhmije Pagarusha, e cila gjatë gjithë jetës së saj kishte më shumë vepra se sa vite dhe na la ndoshta një zbrazëti shumë të madhe në botën e muzikës, por që veprat e saj do t'i kujtojmë dhe do t'na shërbejnë si gjithmonë për gjeneratat e reja, si dhe për këto vajza të reja cilat e hapën kaq mirë studion e pasdites, e që i falenderoj shumë pra me mua sot gjatë gjithë edicionit festiv, do t'na shoqërojnë edhe grupi Tinguj. Te humbjet kemi pas edhe artistën e madhe Leze Qenan, ku teatri vërtet i fiki dritat e tyre bashkë me të madhin Ademi Kolovci. Së fundmi kemi humbur edhe artistin e madh të muzikës Ismet Peja. Faleminderit dhe shpirti juaj i bardh pushoft në paqe. Ne kemi brigadit një material që më njëherë do ta shfaqim tani. Por para materialit dua t'i falenderoj edhe sponsorin B52, dua t'i falenderoj edhe Betim Ali Hajdari, i cili do t'na qëndroj bashkë këtu me muzikën, me këngën e tij, me zërin e tij të bukur, si dhe grupit Tinguj. Ju ftoj të ndjekim materialin dhe kthehemi përsëri në studio. Kosovës së bukur, e zëri sa i fuqishëm u dashurua e u admiruar nga të gjithë brezat, emocionet dhe krenarin që i dhëroi kombit në dekada, me zërin dhe personalitetin fisnik të spikatur, në Xhmije Pagarusha do t'jetë për herë një model referimi për brezat e rinj të artisteve, një yll i pashuar i muzikës shqiptare, këngët e të cilës do të këndohen për jetë. E lindur në qytetin e bukur të Prizrenit me 1 mars të vitit 1935, aktoria e njohur Leze Qenan, ikona e teatrit dhe televizionit, kishte një jetë të tërë në skenë, duke i dhëruar një publiku të tërë, një jetë me buzëqeshje, me humorin e artin e saj. Ndër projektet më të rëndësishme gjatë karrierës, mbetet Familja Moderne, kombinati si dhe Çka Shpia. Një jetë të tërë në teatr, por në fund, i ku për të mbetur në kujtesën e të gjithë atyre të cilët e kanë dashur e respektuar artin e saj. Skena e teatrit kishte mbajtur shumë ikona. Me shkove edhe ti. A te kujtohet Leze ku ndetëm bashkere në fundit? Qeshëshim me fatin që ne të dymbetem mohikanet e fundit dhe pyeshim se a thua cilin nga ne do të shkoj i pari të gjemati. Unë thash, Leze, unë do të shkoj para teje. Ti ma kape veshin dhe me mërtite. Për kundra zi, unë shkoj para teje. Mua mi ka grua e ty vetëm shok. Dhe ja,
ashtu edhe ndodhi Elizabeth. Mua me latë të fundit dhe unë s'kam qare pa harte ju. Po e lëshoj perden dhe po i fiku dritat. Teatri jonë leze. Do arduketjet e publikut kishen qenë skalitrua edhe për artistin e madh Ademi Kollovcen, i cili kishte lindur në vitin 1939 në qytetin e Vushtrisë. Për gjatë gjithë jetës së tij kishte luajtur në shumë projekte filmike, teatrore, komedi dhe shumë performanca të tjera artistike. Ademi Kollovci kishte qenë edhe pjesë e deklaratës në vitin 1999 në mesin e deputetëve të Kuvendit të Kosovës, të cilët shpallën deklaratën kushtetuese të dy kurrikut. Këngëtari muzikës popullore shqiptare dhe asaj të vjetër qytetare, Ismet Pia kishte ndruar jetë në moshën 83 vjeçare, i cili ka qenë i njohur për sukseset e arritura dhe njëmuri albumësh muzikore. Emri Ismet Pias do të mbetet për jetë i lidhur me këngët burimore shqiptare, me melosin popullor shqiptar dhe me veprimtarinë muzikore të Kosovës në përgjithësi. Lam të mirë dhe faleminderit që na bët krenar me punën e juaj ndër vite. Mi të dashur, ju shikues të pas ditës, që jeni pranë ekranit të do të vësendoqet materialin që kemi pregaditur për ju, materiali pregaditur nga gazetaria jonë Linda, e cila në mënyrë shumë të veçantë ndjeki rrugtimin e këtyre artistëve të mëdhej që ne humbëm. Ne do të mbesim përsërit e pandemia, sepse është një vit që ka ndikuar shumë në gjithë se cilin nga ni. Gazetaria jonë Linda ka përcjellë raste që nga fillimi, pra që nga rastet e para të muajit mars, e deri me 31 dhjetor ku sot ne po flasim, dhe nga ka sjellë një kronik që i përket pandemisën përgjithsi, si ka ndikuar në sferat e ndryshme shoqërore. Këto dhe shumë të tjera, ju ftoj të ndjekim me një herë tani.
Ishtë më i korik dhe kusht nuk ishin qenë të njëjtë, nga se mosardhja bashkëqytetarëve në Kosovë e kishte stagnuar ekonominë kosovare, duke i dërguar në një humbje të madhe. Gjatë kësaj periudhe, njëkohësisht tim diskutimi ishte lufta për dasmat në Kosovë, nga se dikush kërkonte të mbaj e dikush mos mbaj, duke dërguar kështu në protesta nga përfaqësues të këngëtarëve dhe gastronomëve, për arsye se hotelierizmi kishte humbur shumë gjatë kësaj periudhe. Dhe renovimi kafeterive, njerëzit kanë bok, po janë edhe të restoranat që kanë investuar ka 5-600 milion vite kalum. Ashtu si në shumë vende të botës edhe në Kosovë, zhvillimi i arsimit shumicën e kohës ishte zhvilluar online. Sapo merrej vendim për hapjen e të gjitha shkollave, rastet pozitive të cilat u shfaqën kohë pas kohë, kishin bërë që ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj, së bashku me ministrin e arsimit, të merrnin vendime për përfundimin e notimit, nga frika se vendi do të shkonte në një mbyllje totale. Kosova në ditët e fundit të dhjetorit në një vit ku kishte qenë dëmtuar si materialisht, ashtu edhe psiqikisht, gjendur në probleme të shumta krahas shfaqjes së pandemisë, po ballafaqohej edhe me një politikë të pavendosur. Themelët e saj po lëkundeshin në momentin kur gjykata speciale për krime lufte kishte bërë thirrje për ish-krerët e UÇK-s, Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Recep Selimin dhe Jakup Krasniqin, duke sjellur pak knaci tek qytetarët e Kosovës. Shtemi do dashur, kështu do t'i kujtojmë gjithmonë artistët tanë cilët kanë humbur jetën në këtë vit të kopshëm, po e quaj ashtu për gjithë globin, po dhe për vendin tonë. Ju shpejmë për mes ekranit dhe të vësë ngushlim me gjithë ata që kanë humbur më të afërmit e tyre. Realisht artistët jonë ata që do të donin të nashinin në këtë fest festive, do të vazhdonin të festonin pavarësisht fatkecive që ju ndodhin, edhe ne në një farë mënyrë po e ndjekim edhe amanetin e tyre. Amanetin e njëjtë po e ndjek edhe djali një këngëtari shumë të madh, cilin e humbëm gjatë këtij viti. Ka pak javë që e kemi humbur të madhin Ismet Peja, por Visari është ai që po e ndjek rrugën edhe gjithmonë e ka ndjek rrugën e babazat. Visar, përshëndetje. Përshëndetje Njora, përshëndetje të gjithë shikuesve. Vjen keq që do të thon, po duhet më bëj këllë muhabete sepse unë isha para 2 muaje në intervistë ti. Mirpo që ja, jeta i ka këto të papriturat, i ka gjonat që nuk mundesh dorë edhe kanë një herë më drejtu. Po më rëndësi është që borxhin që e ka la si prindi si edhe artistë të tjerë e kena pa që do të thon njerëzit e kanë bashkëndjet dhimbtën me ne dhe për ne ka qenë shumë më lehtë. Na mundëm dhe të shëru që ata që kanë shku në atjet të jenë në ndritën e gjehnetit ku dhe që ndodhen, anive në mbetet me vazhdu jetën me qeqë qarëshin. Ashtu si që ka dosht edhe ka posë ndoshta ndër baba juaj me ndjek rrugën e ti. Shë që dhe mu po mjen keqën këtë natë festive, do të donim të ndonim disa momente, po kjo është që nuk harot, është pjesë e jetës. Të tjere ndoshta i kanë humbur edhe familjarë gjatë pandemisë, shëqyrë zotit fati madhë është që nuk kene qeni prejkur gjatë kësaj kohë. Unë me thonë drejten, vjen kesh që kjo pandemi nuk e prejki vetëm Kosovën, po prejki këtë globin edhe naroneve hise po ashtu. Sigurisht që janë dhimë të shumë atë mdoja kërë dim që për një virusit njerëzit po humbin jetën, mirë po për dishkafit duhet me vdekë. Edhe unë e kësha shprej ngushtime për këtë ata familjarë që sonte nuk i kanë ofër ata të vetë, për të vetë më në arsye që kanë humbi jetën. Kjo vetë më duke të është vitje ekstremeve, ngushtime dhe urime. Ku kena po, ngushtime, urime? Se në ata është një rjetët sociale për jemi prezent gotit gjithë dhe posh një status një ditë që tha ju kësha lutë bërë thami, leju darës ma tha se nuk përshot gjatë jetë e vetëm ngushlime, ngushlime, thane është akut ishin lirhu dhe darsma, kishin bodhërime. Ti bjen kjo pak që përqesën dë vetë, një po jo, ajo më përqesën në më të vërtet. Kena fillu edhe si shkaki pandemis, pak më dogo që
kemi fillu mu bo ma depresiv, kjo nështë da nuk e shkuan mirë për shoqërinë tonë. Para dy muje të cike që kemi pas bashkë intervistën, edhe realisht kom pyesi ka qenë viti 2020, e gjitha këtu, si e kishe përkufizu vitin e 2020? Është pak interesante edhe si kleshme me ta bo këtë pyetje, si do mësë në këtë periud, po si viti 2020? Vitin 2020 duhet me qenë të lutën që koha nuk rinë me një vanë. Edhe vjen mirë që 2020 që i shkën, sëd, edhe e di që mua nuk thehet, që ajo përparësia pëse është mirë që vazhdojnë koha me hecë, po me shprej që 2021 të pakten të fillon diçka në atë aspektin që t'jemi pak ma t'lirëshëm, t'jemi pak ma t'afër që shemi konë, se unë pisho që edhe për pos distancës që përdu të me majtë fizike, po kam frikë që ka fillu edhe e shpirtnuar pak me na ndiku e kështu që... Fatkecështë. Ajo për mu i shkon që 2021 kësha pos dëshirë të shon njerëzit më shumë busjeshje, t'je njerëzit e ljumëtun, t'je njerëzit e shëndetshëm dhe të përmbushun shpirtnishtë. Kjo është një vrim shumë i mirë, po më tregom pak qka ke bu plan, nështë ta këtë tre mujoshin e farë t'i venis të njëti, qa kim plan për vetë që me lajnë shpjellë me mojtë distancën? Kë kompami motë e një thonje, nëse dënë nështi zotin me kesh, tregoja planet. E që kjo vit e ka vërtetu që e ka vërtetu që thonje, sigurisht që planet jënë që du të me punu, që du të me fillu me mënu për krijime të reja, me shpres që ato kryime për posë që do t'i plasojme për mediumet e juja, t'jemi prezent edhe fizikisht pra adhuruzve, se më të vërtet, kjo ka fillu me ndiku në një farë molli. Në ka marë molli me po njerëz që jënë ka dëfrehen edhe që arsuja pëse po dëfrehen një ti. Kjo është shumë interesant. Në këtë vit kemi po edhe bashkëkandidatorë shumë që kanë ardhur pranë familjarëve t'yne. Ka qenë pak ma interesantë se... Kër i kumë po ato fotët para dy javë për bjetash, unë e shkruva një status se kjo është vakcina Kosovës. Do më thonë, për ne mërgjim të artin më të vërtet vakcin, jënë infuzion për ne, i falendroj gazema dhe e kumë cekë edhe para dy mujë më kujtojtë që nuk është vetëm aspekti material që ne gëzohëm, sa është dhe aspekti shpirtënor, se më të vërtet nuk ka familje që nuk e ka dikën në prendim. Ta është të gjatë vitit 2020, kësigurisht që për posë që kanë humë njerëzit jetën, ka posë dhe lindje. Edhe ka nështë arraste që nuk kanë mujtë mi po njipat, mesat që kanë lindje, dhe nështë është një farë knatësie kur të ishëse e përmbushën edhe ata vetën dhe njerë. Po sigurisht një ura. Ok, super, ta shëmë të regon pak për festat e tuat fund vitit në shpe, po përjekën këtë periudën e pandemis, qësh ka qenë, qësh i ke kalu, ke qenë shpe me të rëthënitin? Po, shpe, këse herë i kam qenë shpe, dalim me vitin e kalun. Po më nëjë gjatë viteve të kalume, po më ndojë se këtë... Jo, bashkë gjitha vit jo, mulla me thonë ma shumë si jam konë se që jam konë, po... Adi qysh, në ata shti këtë profesion që jemi, duhet mjë përshtat pak edhe punës që e bënë. Sigur që është lezet kër jenë shpime të rëthënje dhe jeme familje dhe natën e ndrimit më të motë dhe i përqafon ata ma të dashurit, po kër e ke punë, sigur që sakrifica artistit është e ndërshta që duhet mjë arktu tjerët, parë se mjarë këtu atat vetë. E ku, zakonin është kur të kanë do me festu, me pritë në atërën e vitit 3, a shpis, kush ka qenë personi parë që i ke dërku mesaj? A tu ka bloku telefoni? Mesaj, jo, unë për shambull, zakonisht në orën 12 du të me këndu, nuk kemi mundësi që ato momente, po zakonisht ku në fundit unë bashkunaj me jetonin, me një shoktimin, jetonazia, ajo është me sint, edhe zakonisht vitë në rije, ku më bëmë jetonin, edhe jetonin me mu. Urime jeton vitë rije, dhe mande, kërë kena kry muziken, kena mujtë mujtë sigurisht që familjes mas pari, edhe kemi fillu më shkru mesajë, mi këthi pësa mesajë që të kanë ardhë. Po më dukën qaj e natë, veç blokohë telefoni, jo nuk mundet me marrë lidhje në dikosh, jo nuk vjen mesajë, jo janë mesajë mas dëmdhejtë. Sigurisht që ngarkohët rjetë, sigurisht. Okej, naj fest fund viti, dhe më thamë vitin e rritë që ke festu jashtë vendit, ku të kalonë për shtypje më shumë? Po adi qysh, këto festat e fund vitit zakonisht e lipin atmosferën me qenë maksimum, edhe si do mas kur të afrohet dëmdhejtë. Nuk isha mujtë me vequnë dhe një vend, por pos të më thonë kjo që ishte vitit kalun, ishim në Gostivar, më të vërtet ka qenë një mramje shumë e mirë, një mramje me shumë are, edhe njerëzit kanë qenë shumë afert. Shka, edhe ajo të bëjke mundi
pak ma letë, sepse të doke që jenë me të vërtet me një ambient që ndoshta edhe jo rritë aty. Asi ambient jo kryu. Në për diasporë, sigurisht që edhe në vendet tja, se tari kur dërë të jashtë të ki të bëj me njerë që kanë mall. Edhe sigurisht që ata e në shumë atë nishëm, edhe shumë ma, që më thonë, ma të gëzushëm edhe pak ma tepër se na këtu. Se ndoshta na nuk e kemi qatë mallin që kanë ata. Edhe ajo pak neve na qetëson dhe na bën ma të butë. Sa ne kemi zgjuar me fol veç për vitin e ri, sepse për tani çka me fol me ty 2021-ën. Ti e bjani kohë, më do të më thënë në studio. Kem ka folim sa dush, veç inshallah nuk folim shak na fol 2020. Jo, çfarë 2020 kena me fshi prej sonte, në ora 12. S'ka më 2020. Ish fshi, thonë që kam shipi kalendari. Okej, super. Tash a je për një ndër ata persona që në orën 12:00 e mendoni dëshirë? Jo, se jetë të menu. Jo, nashta është mirë me menu dëshirat për atë 12 dhe sa atër ngarkot rjetë. Jemë zonë, a dëshirat me rjetë. Ti shumë dëshirave nashta dhe zotë i ma ndaj ka punë me selektu, kështë që ma mirë është mi bo pak ma përpoar. Dhe më thonë të planet të dëshirat atë lejë krejtë. Nuk jam nëj tip që besojnë asë i sanë, më të thonë drejtën, na besimtari jemi. Është instiktivesh dhe atë vjenë. Një dëshirë që ki qapë. Për shambull, ma si nuk je që e me ndonë në hishtje. Që unë e për të kaldhe dhe shka, unë për shambull, kom, që shme thonë, relacion me honën. Apo? Po, unë e kërë shohë honën. Që është ndërën honë? Unë e për shambull, bastë honës, jo që shë disponimin, vëqë kërë shohë honën që është pak ma dhest. Tash në shkine një të në tjetër. Kërë shohë honën që pak ma dhest. Qaq puna më ndiku të unë, s'ma mërë menja vetëm se... Që kjo spjegot me astrologjiti, qka edhe? Unë jam në korek i lindon. Gafore, gana? Po, gafore. Edhe shë që unë me... Kur dalë, pak që honë nuk e loa. O, zët, mirë se edhe unë jam gafore, është që e dita me qka jetë të folë, përsh ata se honë antikon. Këto se në tjerë, përshama dhe jo, mi menuj dëshirë, në ashtë në plëcovë. Asë për ditin dhe se më në dëshirë? Jo. Për ditin dhe veç gëzona që më rriba. Njërë, ti ku ke njëri që po kësë, ishe për ditin dhe se ake, po të në shqiptartë për shambull, kur gjenë të lindja, hina në depresion. Ja, jo. Kërë më mërmene që ditin lindja është një ditë që më të vërtit, jo që du të më festu, veç dush më kuoni ljumë tonë. Jo, dush më kuoni ljumë tonë që më rrive. Unë e shpesh ju thëmë, se kora, se që dhëmë kom një qatë jo, ku të vjetë ditë lindja për të jo. Mos ma kujto ditë lindja, në thujnë, para endaj. Unë ju biljëm një ndarë ta persona që fill me ditën tjetër që kom ditë lindu, në fillëm një gjenë një vjetë ma shumë. Për nga ti të vjetën për vitin atëm që jëmë okej. Për shumë vetë nuk të thujnë, për shumë nuk i kohë që ka gjithë, për i ka bo që ka të se qasaj rrungë për shkoj. Okej, super. Sonte, për 31 vjetor, me familjen, shpe, e di që ka me qimë atmosferë pak më ndryshe, po keni vendosë këto në Gjakovë? Jo, kom vendosë këto në Prishtinë, bashkë me familje, dhe sigurë që pranë televizorit, dhe atmosferë do të kjetë. Nuk jemi në... E di që edhe vetë babi nuk ishë këzu nëse nashë se shimë këzu për vitin e ri. Kështo që për kunder dhimëtës, sigurisht, për kunder mungjesës fizike, sigurisht që këna me pas atmosferë. Edhe kjo është ma mirë. Sepse për gjenotet e dhja, unë e kom dy qika që ato e dinë, rasin, po nuk janë asë kështë jenë të sa më thonë që du të mënuar muzika, ato e pak dhe se vdalike, kështu që e di që unë kam u kënjash. Kem të diskutuar dhe me vajza që ta që i ka... Unë u gëzova ku i poshë, se unë më kam i pale në përgjimit tjera këtë formacion edhe zakonisht ku i shohë vajzat, posa që ishë vajzat që janë sukses shme dhe që janë instrumentaliste shumë të mija, një komplement. Gjithmoni qësë qikat e minja përpare. Por shëta se i përmende se jë shumë e ledhët me vajzat e të duar. Shumë dhe gjithë qësë ashtu, jo pëse menaj që kom u bo qika violinista po gitariste, po... Po pëse më s'mu bo? Jo, e shënë një faja si që ati kanë me qenë sukseshme nëse i përcjelin para orësët që i kanë këtë dhe. Kuptohet, jo, rjedhen edhe për një familje muzikantës, kështu që nuk e di... Ato kanë qefë më kënu, po qështë... Dë vjenë pune, ato kanë zgjellë. Ama rrugën jo për shtru, kështë që mirë është pune. Për me rrugën nuk isha pas që e funë e mi ushtru, a për mi shty, kom i shty. Ama mi ushtru, jo. Nuk jenë dërë ata që tu, jo, nuk isha pas që e fëmija jam u marrë me muzikë. Si kemi do se, jo, ka për ngeza, jo, s'ka. Mija jam i shola mirë dhe me që ato që ka me pas që e. Pa marrë për asë ju shka. Ta shti, unë të regova, mi ashtru, nuk isha shku në atë drejtim, mi ashtru se mësot kesh.
A mi shtypa. A më ka një lecim, për shambol. Nëse shtim. A, qika të visore, nëse shtim, visar pjes, ka lecim pak? Une nuk isha pas qef më ndiku që ese një jetë nëse nuk e fiton mënyrën tona dhe me forca tu jam besot zotit, kimu si shumë akalaj mi hu. A nëse fiton vet, atë e kimu kuon më fanatik edhe e manë. Edhe e manë ma mirë. Bash, ma si tham që qika të visore, po ti vet visar, sa të kanë di mund është arruktimi muzikor i të madhe që s'me të pja, i babet po, tash, është shumë në mjesë e madhe, unë e gjithmonë e këmë thonë, se nëse do më thonë, je du të me dalë pra publikut, për ti e njerëzit kanë pritë ma shumë se për një personi që nuk e ka një trashëgimi për para. Edhe vetë fakti që publiku është ma pritës për ty, ti dush mu mobilizu, pak ma te e përse që ki pas mu mobilizu. Edhe mu, ajo më ka bu hajrë. Ajo më ka bu hajrë dhe unë jam falendëru së të ashti se ajo ka qenë fatim me qenë djali smetit, aty se ka mu dikush tjetër me qenë, mirë po unë gjithmoni u konë falendëru së, vetëm se u konë një pjesë e jetës ku një më du të më punu pak ma te e përse që është dashtë. Unë adhëroj punën, nuk jam dëmel, kështu që më ka bu hajrë. Super, a keni pas në moment me të rrëtër një djetor që keni qenë larkë shpis po të këndu bashkë njëtjen ven? Po që shio, shumë shesh, e aty për shemëll, ku e mi konë, ku e mi konë, ja jo, ku e mi konë, atër bashkë atër sigur që personi parë o konë babi. Se jetoni në përmenë të. Po jetoni në konë e fundit, ama dhe më thonë herë në fundit, ku e mi konë bashkë me babin për vitin e rio konë 2007-a, 2006-2007. Prej atyre që cini konë më bashkë? Për vit rio. Pse? Po më ndejtë dhe më thonë që thati i fitimi maj malë. Ha, që kova! Dhe më thonë ke fitimi maj malë, jo, fillum dhe më thonë, une vetë kisha qef pak, po, pavarësu, për që asaj që... Pak, kusë me thonë djali i smetë. Po, njëtë në kohë dhe falimin dhejtë, fillun njerëzit edhe më të thirë, kështu që kishim mundësi, dhe më thonë, babi me qenë me një ekip tjetër, une me ekipin tim, edhe kështu që 2006-2007 ka qenë viti fundit, bilen Prishtinë e konë. Në Prishtinë. Okej, super. Mirë që ndave dhe këto me neve. Unë të falenderoj shumë. Këtë qërë t'i qka sonë të për neve, ajo se ka qenë e papritur kjo. Papritur, ta më në puna, po kojnë dëgjova vajzat edhe më pëtën me shumë knatësi edhe bile e pranova edhe për zgjedhjen që këshën po vajzat për kam. Pas ka mendu dhe për përzgjedhje. Unë e du shumë atë kam, pa me akë. Edhe kësha provu, pëse jo, masi e kom këtu katër virtuose. Pa provu, urimi jëtë për vitin 2021. E hapëm për vitin për vitin prapë. Urimi jëmë për 2021, shëndet, lumëturi, busqeshje edhe shpirtin plot. Shpirtin plot, që kjo ma e mira, shpirtin me pas plot i ki krejt. Okej, edhe faleminderit shumë se pavarësisht rrethonave dhe krejt rastit, ti e gjithmonë pozitiv edhe nuk i heziton me ardhë. Nora, respekte për ju për shumë e mirë. Kanalin e ju i për krejt, ju që jeni këtu të angazhum, respekte pa fund, edhe për shikus që ndjekin Norën edhe ndjekin emisionin. Edhe Visar Pejën që ndjekin. Gëzuar, Visar, faleminderit shumë. Gëzuar, faleminderit. Gëzuar, hajde. Gëzuar. Shani zët vje Me zdimbje shmora rrugë Pa shopër në gurbe Me zdimbje shmora rrugë Pa shopër në gurbe Mendoja me zdimbje shkujtoja Shikimin në sy qka me të saj Si shkoj dashuria, si humbi lumëturia Dhe zotit i lutëm të më faj Mendoja me zdimbje shkujtoja Shikimin e sy qkave të saj Si shkoj dashuria, si humbi lumëturia Dhe zotit i lutëm të më faj Faleminderit, faleminderit
Faleminderit shumë, faleminderit edhe njëherë, faleminderit Bojza, faleminderit edhe njëherë Visar, do të shihemi në 2021, nuk do ta kujtojmë 2020-ën. Faleminderit shumë. Miq të mi të dashur, nga muzika apo kalojmë në muzikë. Më njëherë pas pak do ju shoqëroj Betim Ali Hajdari. Je e vogël për me rak, eja shpirto, eja prak, më pusho moj në krarovë, qatë më të voglën dorë. Më pusho moj në krarovë, qatë më të voglën dorë. Po më meror si kur valja, zemrën time ty ta falja, ty ta falja krejtrini, ma shpurto vetmin. Ty ta falja krejtrini, ma shpurto vetmin. Letë që shinë në citetu, ajo ftyrë se shumë me du. Se shumoj me të voglën goj, me ty jeta letë më gëzoj. Letë që shinë më sytetu, ajo ftyrë që shumë me du. Se shumoj me të voglën goj, me ty jeta letë më gëzoj. Qa me bo e du me zemër, kjo dashnia nuk është veç një emën. Qa me bo oj shusni, m'kallit vla kjo dashni. Dashtis po marrok, s'jam tu muj, kome nejt. Kjo dashtia n'lujt i krejt. Qa me bo e du me zemër, kjo dashtia nuk është veç një emën. Qa me bo oj shusni, këllit pla kjo dashni. O qa me bo e du me zemër, kjo dashnia nuk është veç një emër. Qa me bo oj shusni, ka një plak kjo dashni. Srena, në zemrën tem, s'kishe me himrena. E para ndjej, që s'ke me mujt për mu. Pram ki me më kërku. Ta kisha di se ti ke me srena. Në zemrën tem, s'kishe me himrena. E para ndjej, që s'ke me mujt për mu. Pram ki me më kërku. Bu me rak, krejt kan me të këthy. Nesë rrën ka me lujt me ty. O kam dasht e mu kam bo hajgare. Vet e lipe ashtë qare. Po me rak krejt kam me të këthy. Nesë rrën ka me lujt me ty. O kam dasht e mu kam bo hajgare. Vet e lipe ashtë qare. Nesër unë ka me lujt me
qare Po merak, krejt kan me të këthy Nesër unë kam me lujt me ty O t'kam dasht e nuk kam bo hajgare Vet e lype ashi qare Të dashur shikues, tashmë siç po e shihni jemi në një atmosferë festive, jemi këtu në këndin e bisedave për vitin 2021, betem gëzuar me BP-STD-sh. Gëzuar. Urime edhe një vit të ri. Faleminderit urime nga jua. Sonte, domethënë, im shpe me familje apo? Po, siç e thonë. Si gjithmonë? Si gjithmonë, me 31-ën e festoj gjithmonë me familje, po tash për shkak pandemisë, se gjithmonë ku mbodhem muzikë me të parin, dytin. Veç kështu me 31-ën ku kanë shpe. Po, gjithë. E pas ke kështu rregull, ani bash mirë, nuk po u ankoj kan. Kam çë me frikë me familje. Po ankoj kan me thonë një betim se të shpia në 31-ën. Okej, super. Ne përmbledhet shkurt për vitin 2020, e dim krejt që shukon. Po tash mos folje për pandemi se veç negativitet, po kom pas projekte, i kom pas dy balada, një duet, pësa projekte për vitri, shpesoj dhe në 2021 në shumë projekte tjera. Ka qenë vjet i mirë, nuk jam su kështu manku, po... E din krejt që shumë. Po, po. Okej, okay. Sot na ke cilë atmosferë shumë festive, këto shtu që unë t'falendroj shumë, që na ke cilë atmosferë ka që festive dhe që gjithmonë një bashkë me neve gëzime gjithë. Okej, okay, si vjetë kanë mungu dasmat, po? Pa e normali, është posë, është pjesë e punës, është pjesë dhe ku vinë edhe bashkëdhëtare tonë, është një parzjallëni e sanë. Jo vetëm dasmat, po dhe vera, si vere, festat e gjitha kanë qenë pak ma dzymta, po që me bu, ishala kalion. Dhe që me rëtë si sonë të pas një mund vjetë krejt, me vestu në shpitë shumë asmirti. Po. Natën e parë me familje, natën e dytë ku jenë këtë vitri pandemik? Prape vazhdojnë në shpitë, natën e bishpitë. Do me thone vazhdojnë, ne jenë shpitë. Ok, nëj moment gjatë viteve për vitin e ri që të kalonë shumë brisa ose e kondi kon me të parin, po flasë me një anarë, se me të rëthënitin një gjithë në shpitë, që e dhe vetë. Përsa mund të kalonë a i ven me shku dikon që të kalonë shumë për shtypje mjura që shpefeston vitin e ri? Po menoj për vitrinë, jashtë a Kosovës nuk unë ka ra, po... Po kështu në rajone, po flasë, në përgjithësi. Po zakonisht në pëlqen ajo... A ke vrej në ashtë ta me qëfar zhëndret muzikës festojnë, dykun me një zhëndret tjetër, dykun me një zhëndret tjetër, ashtë e gjithë një? Jo, gjithë është e njëtë, muzikë popullore, dzeni, synoni, televizionin e u gjithë mund ka muzikë, atin kështu, kësi loj. Në që si loj atmosfera, kështu që të pëlqen vitiri, kështu si fest, duket... Pëlqen se shumë është, mas pati e ka atë farë që ketë mblidhen, është një shaj pozitiviteti, gjithmonë të uru për vitin e arshëm që vjen, plus tavolina që është të servu me bredhi, drita të këtë të... Ma sa ditë ju argjohen sale të viti tri? Valoj, unë e kështu pak e unë gurman... Apo? Pesoj me të rëtënitin, argjohen, do të me dalë me bredhi... Të më thonë sa të vitë shkryhe... Pisë fatë këtë që gjithmonë me të parin s'ko shqitore... Cilë në malu... Por një zemë për një atrite... Ja, gjej kej shtu me të urte me kri. Ok, ku ke përson kështu që ta ma... Po, po, ja, nuk kërstena për vitri. Kërkush në duke të na nuk kurset. Ok, cili kishme qenë urimi jetë për vitin 2021? Urimi, pa si krejt, që shi kom të gjullë dhe tjetë, ishola 2021 kalon kjo farë pandemije, e festojna, e dollim, e ishola gjithmonë veç mire ma mirë dhe ata që në të smut, ishola e kalon sa ma shpej këtë farë sfide, vetëm të mira. Urime shumë e mirë, ty nuk të karo më përbalë me pandeminë? Jo, s'më karo, fatë me sështë deri me tani jo. Se më duke për më presëm deri sot mu përmbyllë edhe kjo pandemija dhe 2020-ta. Qashtu është në farloj pak t'i heshtu që kena buna me zveti. Qashtu për më duke. Falim deri shumë bëte. Falim deri ju për edhe shumë sukseset, 2021. Falim deri gjithashtu dhe ju për, falim deri shumë. Falim deri. Të dashu shikues, ne përshkojme njerë me një shkutje, shkur të këthemi përse një studio me tëftuar tjerë.
ata e vjen dita, plot me hale shtatin rita. E unisa për gurbet, gjithkush qan hallin e vet. E unisa për gurbet, gjithkush qan hallin e vet. Tan shur shqip, tan mesi, tan Kosova është aty. Mua më trasin gurbeqar, e kam emnin Kosovan, e kam emnin Kosovan. Por tan shur shqip, tan mesi, tan Preshiva është aty. Mua më trasin gurbeqar, e kam emnin Preshevar, e kam emnin Preshevar. Sam pensere për me pasë kush po vjen, po na vjen i djal beçan, zemën time ma kama. Doli gorsan pensere për me pasë kush po vjen, po na vjen i djal beçan, zemën time ma kama. Oj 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 lajle, oj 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 lajle, kujtova se binte shi, ato ishin lotemi. Oj, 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 lajle, oj, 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 lajle, kujtova se binte shi, ato ishin loteni. Do shta jam dhe fukara, por nuk lihem me para, mërës ma ban moj me hile, sa me do më i kusmante. Do shta jam dhe fukara, por nuk lihem me para, mërës ma ban moj me hile, sa me do më i kusmante. Oj, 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 lajle, oj, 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 lajle, kujtova se binte shi, ato ishin lotemi. Oj, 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 lajle, oj, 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 lajle, kujtova se binte shi, ato ishin lote. Thank you.
sot e meraki, së s'më don asjeri. Jam pjure sot e meraki, së s'më don asjeri. U shurgotat lot për pjot, meraki e lot. U shurgotat lot për pjot, meraki e lot. Jam de ure sonte me konjak, veç në ty jam bo me rak. Jam de ure sonte me konjak, se në ty jam bo me rak. U shurgotat lot për pjot, meraki e lot. U shurgotat lot për pjot, meraki e lot. Jasha! Të dashur miq, në kuadër të emisionit të pasdites është emision festiv, është 31 dhjetoris dhe ne jemi këtu, jemi mbledh bashkë me të ftuarit e mi që së bashku ta përfundojmë edhe vitin 2020 dhe ta nisim qësh është mas mirë të vitin 2021. Një kusisht du mi falenderu shumë vajzat cilat i kam këto janë nga grupi Tinguj cilat përna kryojnë atmosferë shumë të bukur. E sot me mua në studio është edhe një këngëtare shumë e dashur për gjithjuve që do të munduemi të zbulojmë pak se si kanë qenë ndryshta festat e fund vitit në familjen e Vjollca Selimit. Vjollca Selimit, gëzuar me vë 52, faleminderit që i ardhët me neve. Edhe jemi në përfundim, sot do me thona ndonë viti 2020 po më baron, po fillon viti 2021. Ma së pari që shë kisha përkufizu qëtë vetë? Pa i si me janis këtë vetë me përkufizu që me thonë drejtë nuk ka qenë vese një vetë shumë i kanë shumë për jo veç për shqiptarë, për krejtë botën, duke pas parasysh që kemi njëjtë një kod gjatë mbyllë, lidhje me virusin, unë shpresoj shumë që inshallah ky vit mbaron me kaq me këtë pandemi edhe liromi sa më shpejt. Inshallah nuk kemi asnjëherë një vit tillë mua. Qysh e ke kalu ti gjatë kësaj kohe? Ke pas ndoshta ndonjë moment që ke dyshu që ke virusin, mas pari a ke kalu virusin? Po, e kam kalu. A ke kalu? E kam kalu dhe nuk e kam ditë që... E mas testi që ke boj ke marrë vesh? Po, pas e kam bërë, do me thonë ishte në familje një antar me virus. Dhe tëtë edhe shkuva dhënë me ba testin, dola që e kisha kry, po se kom vërrejt asë vërrejt. Do me thonë edhe asë fmi, asë burës jo, ka jo, pas shqecime. Jo, jo, në cilin periud e ke kalu? E kom kalu, do tëtë ta shumë një muj, nuk e ka një muj gjysë. Po, do mja tese, ta shuar një ku me thonë, një shala pe kaloj virusin, se vishë për përjesin. Jo, shqe që zotit e kisha kalu, pa e vërrejt, kom pas ashtu një dy ditë pak si plështi, po e kom lanë puna e gjinimeve, ndoshta jam lodhë se ku ta dionë, për ndryshe i bon analizat edhe dulqe kom kalu. Super, mjef se se kom ditë, se me pas punën e letojnë. Po, po, gjithë okay. Se. Super, projektet shumë të ndimenizetën, keni pas, që ke punu për kunder virusit që nga ka demotivu pak, ka qenë Vjollca aktive? Po, normal, si gjdo vetë edhe këtë vitë kam qenë kogja aktive, në shta më shumë se sa vite tjera, se kemi pushu, kemi pauzu një kohë edhe nga ka mungu me thonë drejtën skena, nga ka mungu muzika, kështu që kam qenë mjaft e angazhuar, me thonë. Kam pas bashkëpunime, kam pas potpuri, kështu që mirë po... Edhe për fejsat e fund vitit, veç e keni pa Vjollcën me potpuri të ndryshme, me bashkëpunime të ndryshme, kështu që sonë të kena me pas shumë si që ka me pa me festu. Qësh janë fejsat e fund vitit në familjen e Vjollcës? Heke pandemin, se sonë të vëmdu këtë jo, me... Jo, jesemi të minuta, është pandemin. Me familje, sonë po, normal, si gjithmonë, me natën e parë dëshiraj edhe se gjithmonë kam pas ftesa me këndu me 31, pas një janë nuk kam pranu, kam qef me rejt me familje, me fmit, me shku me vizitu dhe familjen tem, kështu që edhe
sante besoj që te familia jem, te familia ku jetoj, te bashkëshortit edhe. Ok, super, do me thonë jenë ndërat unë këngëtare që preferojnë që 31 vjetorin me pas me kanë ofër. Nuk kam qef me shku. Kur janë nismi po tash për 31 vjetor këngët e tua, po të buritë tua, normal që ato dalin edhe ma herët në për YouTube. Po, kur i për cilë tash, që shdo këtë vetja, për shembul, a e shion që atë këngë që i ke bo? Gjithë qysh. Dhe me thonë, sërë që kemi gjirimet, edhe tash pak është bo një farë, se di ka njerë thamë që nuk në kam bitë shumë lezet vitiri, sepse po transmiton shumë a herët, këngët, mirë po gjithë sësi, ko qef me po njeri u vetën, se si duket edhe i pres me padure me i po, gjithmonë thamë jo kështu e kësha bo, jashtu e kësha bo, drejtje do i gjithë vetës, ama mirë. Përgjithësi mirë. Përgjithësi mirë. Okej, edhe tash, ju keni një familje shumë qëndosh, bashkë me fëmijët e tu, më tregën, që shushtë ajo atmosfera, për shumë sonte, që bënë të vjollës, a mundosh në shumë qënë qështu elegante, që shqie, apo je ma e lirshme? Jo, normal, pak për me respektu, me në shkumbire vitim barë, po, normal që kam qef pak më duk ma bukur më rami, edhe pse deri në ora 6-7 filloj me ato përgaditit që kemi... Në 8 mi që calët. Mos me omë në heq. Mirë po, pas të gjithë përgadit e mi darkën, kështu që vishem një fustanë normal, jo ashtu shumë të ngarkum se bol. U kryo, në përdosma, në videoklipe, që të ka. Gjithë mund me fustana, kështu që kam diqka qef të vishë tjesht, bukur, edhe të njëna thjesht rahat. E, kjo është maj mira, maj mira, me prit vitin e rita më është rahat. Po, si të botë rradëm ditë, direkt të rënerë. U kryta, u kryta. A përsh atë herja nisi. E, po, keni qef me u liru këta. Mirë, a jenë dëra ta persona që kur bot ora 12 e me ndo një dëshirë? Po, gjithësëse. A po? Po. A i ki dëshirë atë e pshihura, apo kështu që mundër me i ditë dhe tjerë? Normal, se cili njeri kanë, është anaj dëshirë të fshefte dhe... Po, gjithë mund dëshirë atë janë të mira, mendimet janë të mira, pozitive, kështu që... I mbaj për vetën ma mirë. Po, kush ka qaf me uru për vetën kaqë? Po, normal. Okej, saj për këtë rjetëve sociale, saj për dorë rjetët sociale, edhe që to sante, për shumë, sa kime marë telefoni mi a uru njerëzve vitin e ri, a kime pas ko? Dhe gjo, kështu të në festat i du, përgjithsi shumë, sidomos festat e djetorit, sepse nështë ta që kom lindja në djetor, kështu që... Pas këtë lindja në djetor, me saj ke pas? Me dhe djetor. Ani, mirë. Edhe e du, se di pse. Kurime, di të ndërë, pak me bonis, po. Jo, s'ka lidje. Edhe kom qef me baurata nga më të mirat, urimet nga më të mirat, nuk harroj asë njëherë, dhe me thonë, edhe në rritët sociali, po dhe familjën, shëqinjën e ngusht, me SMS-a dhe thonë. Dhe me thonë një person që i kujtës shumë shumë, ndaj njerëzve në përgjithsi. Mundona me qënë, ta shte... Te postimi fotografive, jena famë, na din që kina qef, do shta naj regullim, naj fusta, naj din qka me postu. Sa i kujtës është në këtë aspekt? Me thonë drejten, deri para dy viteve, nuk kam qenë shumë aktive do të të në rrjetet sociale, po të e pota shqipërnime është koha që jemi botë varun pak prej rrjeteve sociale, edhe kështu që mundona me qenë aktive, se di sa shumë po. Këtë të e kivesh fanpage në Facebook? Fanpage, Facebook kam edhe Instagramin, po. Ok, se me fanpage e kom pa shumë shpesh që bërë posime ndryshme, po Facebook unë personal nuk është që ndryshta e kemi po. Fanpage në kam Kojakti, dhe me thonë ka një numër të madhë që më djekin, edhe punime është Kogja mirë. Shumë mirë. Instagramin kom fillu pak vonë, po me gjithat është mirë. Normal. Kam asni dlenë kur gjo, kretë janë. Ty vjosë kemi parë ki vite në skenë dhe ta shpëthuj që e jadin running kësoj punës, muzikës, skenës, nuk i ma emocione kur gjo. Po, personalisht i soj për kronë, ndoshta dhe artistat e ri që e kanë atë frikën, ndoshta e kanë edhe talentin, po nga frikën, nga emocionën, shumë shpesh edhe harojnë më shfaqë atë talentin e tyne. Ju qëndro në ofër, me nëjë fjallë, me nëjë këshilë, se di qka? Ta shti për me ju qëndro ofër trive, është kjo mi avë shpërndanë për story dhe të të këmë të rria që ka bojnë. Mu më dërgojnë është ta dhe do që si njofët dhe që i njo gjithësësi, po zakonisht mundona mi përkranë qëtë mënyrë, qëtë mënyrë mi ju bo shirë, këngë dhe ta shti kjo është një mesa më një ose kam absolut problem. Kjo është dhe gjithmonë jam mundu, nështë atë nëjëherë s'kam pa di qka për ndryshe, qka kam pa, qka ka pas kam treja të artistat e ri, i kam bërë shirë gjithmonë. Okej, super. Gjatë këti viti 2020 që pojdojmë pas, a ka nëjë projekt që e këllumë për vitin 2021? Po, i kam një projekt, një këngë shumë bukur, që më kam bërë pa e realizu këtë vit,
nuk e di as vet ashtu më bë puna edhe shumë ndok që bëna, kështu që e lash. Tematika? Po. Qarë tematika është? Tematik? Për dashnin. Si zakonisht, për dashnin, kështu që nuk e di se kur kam e realizu, po e kam qaj projekt që më ka Po, masi jemi veç në fund vet krejt edhe përmunduemi me pak fjallë me përmbyll 2021, gjatë kësaj kuaj, do me thonë, gjatë verës 2020, kur veç kena pritë që ndoshta kena kanë muliru masat, kam e pos dasma, edhe nuk u bo kjo. A i revoltu personalisht të vjollë, do me thonë, po me nejnë krejt kështo, kemi pas, protesta, kemi pas? Normal, pak, po po tashte, kur bëhet një diçka në krejt botën, s'kemi që me bëhet duhet me u pajtu edhe. Ta është dosma e të viti 2020, automatikisht 2021, nëse hekët pandemija. Po, 90% do të thot janë shty për 2021, me thonë drejtë një 3-4 dosma që janë anullu kretë, ato janë martu dhe për s'kam bodasën, për ndryshe tjera të 2021. Këtu dosmat në përobor, a je konë qatë këti viti në ikonë? Në obor, jo. Apo të kujtohet kur, për shembull, kur ke qenë vogël ose diçka këtu dosmat në obor, se ja nisën këtë vit më kthy dosmat në obor, edhe ajo nostalgjia pak më ndryshe. Normal, për para ka qenë ajo atmosfera që i kanë bajt të dosmat në obor, edhe për nime ka qenë knatësi. Interesant. E ta shtë të këtheni nostalgji, do të thotë, edhe të këtheni kujtim ko gjatë mirë, po nuk kam bajt. Kam pas disa oferta, për dhe ato në bërë dhe më thonë janë anullu. Okej, vjollë që ato ndështë të mbrami të ndryshme jashtë Kosovës? Këtë vit jo, po jo vitë të ashme? Jo, këtë vit po, do të të dje që mësë kemi bajt, vitët e kalune kam pasë shumë. Edhe dhe më thonë sa filloj ajo, ajo kopi që dhe po për me këndu jashtë, gjithë mund kam pasë oferta shumë, po në përshka këtë të punës, pak e kam problem, uftu, se punoj edhe në arsim, kështu që pak problem. Sa e kohë kur t'kara me punu arsim, ke po asë dhe këtë metodë në online, sigurisht. Po, edhe që shumë ambientove. Se kam marrë vesh pandemija, se po më konjë më konë në punë, në stop të punu. O ambientove me këtë metodë në online, është pak ndërshta që... Pak e vështirë, valla, me thonë drejten, se të mirë ke koma shumë, po... Po, veç, më duke që edhe pak pjesën, do të dojnë ka bëhe pak dembela, se... Hajtë se 10 minuta janë një sora, ti e që aty në shpe dhe... Me thonë drejten tash edhe të nëzonsat, une tash kemi fillu dhe në 7 orë me punu, diri tash që kemi përfundu me 18 djetor, gjithë në djetorin e farë, po shqipe të nëzonsa që kanë diku te për shumë pandemija, po. Sa ka mërë të mërë i kështu vetë për nëzonsa? Po, normal, të mundon e pjesa... Edhe kur qujnë zonësat, për shambull, se sa pytjo ti pas nëse i raport që përbojnë a intervjit, nuk ka ka për fund vetë, dhe një steni dhe ndo me të pas vrapë në studio. Kur qujnë në zonësat, do me thonë edhe kur këndon, edhe ti për shambull një nëhet maherët, ose një ditë maherët e ke qitë një kongë këtëri, qështë presët? Po që është janë fëmijët e denë dhe vetë. Brahma është në tare shumë bukur të kena po në televizion, të kemi po kënë generi. Kene kënë. Edhe shumë bukur je dokë, që të me në komentit e tyra? A je e vrashtë kështo? A strikte? Jo, nuk me thonë e vrashtë, po i kom ato tiparet e mija që... Së parë në shkje. Jo, jo, jo. Edhe kështu që i falendrej përgjithsin zonësat, edhe pse normal kër ishë këtyr publike është pak ma e vështirë, ama... Asë një herë s'ma kam përpunë në nërbërë. Përgjëtësia është të dyfesht, kur je dhe person publik edhe punëtore në Arsep, përgjëtësia është të dyfesht. Me në gjithë, dhe që është presin me gjithë diqka dhe hajtë me postu në Facebook asë diqka. Ja, jo, jo, sotë s'kam asë. Thaj që ke posë mbramje kur s'ka existu pandemija dhe jashtë vendit si qëtë kolegët që i keni, po ju femrat i keni pak ma pështirë kuptu ose jeni dhe familjar, qëshja ke bunë qëtë periud, qëshja ke dojnë ndështa, ose fëmiju i vungër, ose diqka, kush është në dimes për ty? Dimesa ma e madhe dhe me thonë për fëmit është vjera edhe mami, ato kujdesën shumë për fëmit, i falenderoj për një me nga zemra se nuk është letë edhe për ato, po dhe për mu jo, se me lanë fëmije me shku dhe me thonë dikun jashtë edhe nuk është puna që te kime shku qator që eki, po te din edhe vetë, dush më njës 3-4 orë për para, 3-4 orë në aeroport, tani edhe të shkon 2-3 ditë do shta ke pas koncert, edhe sa po. Po, shqyqër zote që i kom ato e ndet forta edhe më dimoj shumë. A ke kushtu kënë djerës ti tash? A veç për të kërik e në për djerën? Special jo. Jo, s'kam. Ok, special dush. Po pëse jo? Asë mamit jo, të me thonë me bo një diqka tre, ose për vjerën, ose për mamin, jo. Kështu që potpuria që ka të boj me këto po, normal. Kanë përpunin e po.
Po ju si dirë, ndoshta i vjen rrodha. Presim edhe ndoshta najherë pse jo, kredin që... Pse jo. A me ndonë që janë shtirë tematikat për këngëtar ako ende? Se dies. Nuk e mendoj që janë shtirë, se s'dije gjithmonë ka... Duhet me pas, po. E po që kovët fundit kanë këngë edhe për virusin? Po. Si qka pritë të qëqës? Se pesaj që janë shtirë. Okej. Vjollë, cili kishme qenë urimi jëtë për 2021? Urimi jem kishme qenë, ishala mas pari do zotë jemi shnosh, gjithë. Përfundoj që kjo situatë sa më shpejt, edhe t'jemi më të bashkuar se asë njëherë më parë. Të frojnë dashurin një tjetrit, sepse përshë jetës nuk i dihet, kështu bile mos kemi inat me zvete, mos kemi urejtje me zvete, po dumi edhe t'jemi sa më bashkë. Okej, super, një urim shumë i bukur edhe po i bashkan qitëm edhe urimi tu i mi thonë që mirë se një arë bashkan dhe tarë, sepse kemi pa kolonat e gjata, të mërë si gjata. Me thonë drejten që një avë 10 ditë shofë të në kohën në fotografi që janë të ardhë edhe po mba të qefi të për shumë se kemi dhe familje që nuk kanë ujtë me ardhë me thonë prisë të kemi hindo shta në pandemi, kështu që i mirë presë me shumë dashni, shala vishë shumë dashni. Kështu që po më dukët kjo viti që me gjdo kusht kanë dashë me qenë pra njeri tjetërit, edhe pse krejt nga kanë rekomendu që ndo shta banim distancë, na po më dukët me gjdo kusht kina pas qak me konës këtë vetë ma të bashkumë së kurë. Okay. Jozat, falenderoj shumë, unë di që sonte kemë në ndërrua dhe me një këngë bashkë me vajzat, kështu që po vazhdojmë në përshjoj atmosferën bashkë me juve. Falenderit. Nata korqën e mbulon dhe kafejn e të mbushën plot, atje qënë zemra ime dhe vajton dhe raki kërkon. Kur nata korqën e mbulon dhe kafejn e të mbushën plot, atje qënë zemra ime dhe vajton Gëzuar, gëzuar edhe njëherë viti i ri 2021. Gëzuar, faleminderit. Të dashur shikues, po shkëputemi për pak dhe kthehemi përsëri në studio. E mishte mi në këtë atmosferë festive, tashmë nga kam përritur edhe një iftuar tjetër këtu në studion e pasdites, kështu që me mua është pas gjatur shumë, gjithë e njëni është Malsori, Malsori, gëzuari. Mirë se ke ardhë, faleminderit gëzuar në pas të dësh. Faleminderit shumë që ke ardhë. Shumë mirë bë pas dhe të dëmë shumë. Ta më me tjep energji me këndu këto pak, me bajtë. Bashk me tingujt. Tingujt plus po pas të dësh, energjia në maksimum. Malsori, kështu ta më që Malsori, të prejtë mirë, funë mirë, kështu që shumë mirë. Edhe njëherë, falim diri që e ardhë sot, me ndoni pas dite, edhe pëse son të besoj që do të afistosh me familjen. Pa tjetër, na e ka imponu pandemija në vestu me familje, po kylloj imponimi shumë i mirë për son të, se ka vite në do shtatë që si mi kënë pranë familjes. Më ndo këtë i kanë dëgju lutjet zote. Shumë, isha las na i dëgjon më kështu.
Me pandemia jo, me familie, po gjithmonë. Të thasë, po kem kohë, hajde tash, punojmë me familje. Qashtu, që a keni kohë si vjetë. Okej, super, sonde, të plasim veç për vitin e ri, po për me dalë të vitin e ri, dohet me përkufizu pak 2020-ën. Ka qenë, qysh ka qenë, e dim krejt. Ka ndiku të se cili prej neve. Qysh e kishe përkufizu 2020-ën? 2020-a kisha thonë mos na u përstrit të kur ma, inshallah o Zot. Se shkaku i pandemi, se jo për gjona tjera, po të shtu, fillimi i 2020 sës ishte normal, kështu produktive edhe me projektet e mija, edhe grant edhe me projektet e kolegve të mi, edhe kja shtu një farë starti i mirë. Po masa ndë erdi mu e i mars edhe... Pushut pak. Erdhë kjo farë pandemie, po... Po mendoj se po përfundon, edhe me 2020 po mendoj që po fillon për përfundimi i pandemisë. Po ndoqet nga bo që kjo e kom cek edhe ma heret pësi qike, po kryet 2020, apo kryet pandemia, po ja nisim 2021-ës, ta më në qështë është mas mirti. Okej, fund vetë ke sjell edhe projektet shumë ta. Na ke paralajmëru në studio që kemi sjell këto projekte, ajo është e ke zbulu edhe për neve se qëfar lej projekte, qështë për ndi është ta është, je ndështë ta më i lecum pas këtyre projekteve? Po kështu gjatë kjo kohë e izolimit ta që është kështu e ka pas edhe një efekt pozitiv, si me thonë për mua, se ndoshta jam kënë pak ma i përqendruam për me kryuo gjona pak ma me kongë, treja pak ma me për kushtu është mëri. Adin atër kur punojshim shumë edhe në i punonim kongë normal me kujdeset gjitha ato, po pak sa ndoshta nuk ishe 100% i koncentruam në kryimin e kongës. Edhe nëse të metë kënoj element ashtu, thë ishë, ajtë se mirë, ose ka me arë konga tjetër për disa muaj. Po, unë i punova dy kongë të reja, jonë dy kongë totalisht kështu të kundër ta me njëra tjetër, njëra është ritmike, një farë kongë, jo dasmash, po gjysëm dasmash, ashtu dashni. Po i përmendim edhe me tituj, edhe pse... është konga burë gru. Po, shikuj se kam po, adhe ju ka tërjek shumë kjo... Kjo titulli që ja kemë në burë e gruaj, po me njerë klikohet si të shë burë gruja, me njerë. Gruja e shë burit, aty e klikohet. Edhe për një me u pritë shumë mirë, se mas pari e kom lansuat kongën ritmikën të parën, mas andej mas një 3-4 jave ka dalë një gjysëm balad, mali për ty. Mas kongës ritmike... Prit njerë se... Ashtu, po, edhe tashti ata pritën njerëzi pse balad. Po tashti unë qëllimisht i punoha dy kongë që janë ashtu të kunder ta me njëra tjetërën, po, kjo është një balad goxha e dhimshme për ata që kanë bujt për dashni, edhe më kanë shado njërës pëse përna i zgjon këto emocionet e bujt. Mirë, por se kanë prit garant, kanë prit edhe një kongë ritmike mas kongës e parë, mirë, po unë e kom lajmru edhe për para në për këto intervista që kam e qenë një gjysën balad. Ashtë një kongë që i ka një tekst fenomenal, e ka shkruaj Ilir Berani, natyrisht një mjeshtër i madhë, edhe atë vinë melodike, mirë, po kogjasht jenë pak në siklet me të gjuhë. Po, mirë, kur jenë tekstet e Ilirit, e dimë shumë mirë që gjithë mund ka marrë një krye vejpër. Edhe në festat e fund vitit, ke sjellë edhe potpurit ndryshme me kolegë. Potpurin, pak, nuk kam sjell, nuk kam sjell. Po, keni qenë bashka të... Po, në përgjirime, po, atë garanto fituaj u përshtypja të sjell. Të dojnë krejnë skena të... Qashtu. Unë nësion diqka i thtari atin e potpurive, sepse gjithë një në për këto edhe programe festive të fund vitit, kom pas gjithë dëshirë me sjell një kongë tre teme. Thashti, potpurit nuk janë shumë problem me i bo, e dini shtonë në studio, e bon aty ato të mira, jo, natyrisht, sepse... Me gjitha ta është program festive, gjitha ato, edhe njerëzit duhet me lëshua aty 31 djetorin me këcyë, me normal. Mirë po unë, kam me ndu ndështa me dalu prej gjithë kolegëve, jo gjithë kolegëve, po një nëmër të matë kolegëve të mi që kryojnë potpuri me këngë kryesisht të dëgjuara, stërkëndënduara, e tona ato, por unë kam kryu këngë të reja, kam pas... Pyetje pse jo potpurije, pse jo këta gjona, unë potpurije gjona kënojnë e për dasma e mëromja në këtu e se sa të duesh, po për mua është ma me rëndësin, ndoshta me i respektu publikun me ndoni sentri, me një investim tri. Është e vërtet që krejtë, ndoshta ndë gjuse dhe adorus të juve, gjithmon ju presi me një kongë këtri në fund vetë, po me nejmë përgjithsi këngëtarve, këngëtarve, ka shumë këngëtarë që janë të kryuam, nuk po flasa ta në fillim të karierë, se për ta është shumë ma e kuptuashme, që po kryojnë edhe kavera,
për punime të ndryshme. Unë mendoj se ti duhesh me kriju këngë tre tonën. Ma e kesja një kjoft është konga jote, edhe me ja servu o dëgjuasit tonë kongën e re. Kështu mendoj unë, kështu kam punuar gjithmonë, e kam një numër të madh këngëve dhe jam shumë i lumtur që e kam atë krijimtari. Po, normalisht, ajo vrejt edhe prej fansave që i ki, adhuruzve të këngës tonë. Po, verat e këto janë shumë më të kuptueshme për mua, për këngëtar që janë fillim të karierës. Uh-huh. Adin e marrin një kovert, një këngë të bukur, një këngë, nuk është të thonë në edhe këngë hit. Për shembull, e shumë e kam bo kovert, shumë. Mirë që e kanë bo, është edhe knatësi edhe për mua, kur, dëgjojnë, kur e këndojnë talentet e ri, këngën time, është knatësi për një me e madhe. Por ato janë plësisht kuptuara prej këngëtarëve në fillim të karierës. Por për një këngëtar të krijuam, për mua nuk ka shumë kuptim nëse tjetër është me marti një këngë që të ka met, për shembull, prej krijimtarisate dhe i ke radi si pishmanit me përpunu me jaboni orkestrim më të mirë, a një realizim më të mirë. Mirë, po kur ke kapacitet me kriju këngë të reja, kriju vllase, për ata je. Na shta, këtë vetë kam pas ku ma shumë me bu krijimtari të reja edhe besoj që të fokusohen ma shumë. Kur e përmendëm këngë, në këthe, unë gjithmonë ka që ka me diskutu për qëtë këngë. Gjithë shka na bjen men, për shembull, mërgjimtartë, që të 2-3 javë të fundit, i ke po ndërshta dhe ti për mes rjetëve sociale, e kam vërshu, do me thonë, Kosovën, Shqiprin, do shta dhe malin zi kanar, dhe sidomos në këtë vit që ka qenë, krejt nga kanë thonë me maj distancë, në këtë vit kemi dasht, kemi pas nevoj me qenë ma të bashku. Që është bëjnë ndijet ty vetë faktit që shumë mërgjimtar nga vendet të ndryshme për festat e fund vitit gjithmonë janë pranesh? Kjo da bënë me undi e arzakonisht mirë, sepse ishin ato muajt e izolimit e muajt e aty në apeleve me nejt me qëndru largë një ori tjetrit. Masandej, stina e verës kalojnë atë mënyrë që mërgjimtarë tonë nuk muajtën me ardhë. Ju e dini se si është vera në këto vendet tonë pa mërgjimtarë. Lëmë. Mos në lashë zoti pa atakur. Edhe mirë kanë bënë që i kanë shpërfil ndoshta pak edhe ato var apelet për festat e fund vitit me umbyll. Mirë kanë bënë që po na vinë edhe let na vinë gjithmonë janë maset mirë së ardhur. Mua më vjen mirë që keni në mërgjimtarve ja u kemi ditë gjithmonë, diasporës ma mirë me thonë, ja kemi ditë rëndësinë gjithmonë, po kohë mas kohë ka erë dhe jemi shlirua të epre dhe jemi relaksua të epre dhe nuk kemi pritu edhe me gjujnë do një fjalë për ta. Sepse ato ndihmat e tyne që na vinë shumë të omla e të mira, po me marë në nëj kritik për i tyne, ato nuk na vinë mirë. Kështë që është e mira se edhe gjatë pandemi se kemi marë një lekcion të mirë që Kosova edhe në përgjithësi trojë shqiptare nuk mujnë pa diasporë. Kështu që ata e maset një zarë, do një shala, gjithmonë në vinë dhe janë në pranë nesh, në pranë tyne. Super, po, i shala gjithmonë jemi bashku, do që janë ata dhe ku do që jemi ne, pse jo zbashku. Tash, më tregon pak për vitin 2021, këtë fillimin e vitin 2021, a kina i planave që po dojnë me pushu njëherë? Po, unë si që përmenda më herit, i lansova dy këngë të reja, tash ti duhet me ja udhën pak një hapsin me pa... Fillimi është i mirë, po pritet mirë, po ato këngët nuk dëgjohen vetëm për një javë, dy ose tri, por gjatë kretë vitit. Po. Ta shojmë njerë si po fillon, besoj dhe shpresoj se kjo pandemia mës parit ka me shkuo drejt kolapsit dhe masandej edhe këto planet tona atër ka me linë me të modër. Po mduko të verën, nëse shkon pandemia, ju këngëtarë të verën e kene, nuk e di që shkene mi a dalë, seriosisht. Projekte, dasma, bramje. Që aspegoni se në cajta konë verë, se këtyne unë e duo punën gjithë një e kom dashtë dhe gjithmonë. Mirë po, të jesh këngëtarë dhe krijuës dhe gjitha ato, nuk lidet vetëm të përfitimet, sepse kur përmendet thina e verës, edhe mediat edhe gjitha ta intervistuosi që në bojnë, po, unë, naturisht që ato në regullë se unë punoj, gjitha ato jetoj prej muzikës, mirë, po muzika edhe arti, muzikorën përgjithsi nuk është vetëm ajo. Naturisht, verat janë të mirë se ardhu në sezonet, naturisht. Po disit gjitha ato mediat raportojnë aty për këngëtarët, thina e verës, jo, po lejojnë dasma, s'po lejojnë dasma, s'po lejojnë këto. No, edhe pa dasma, për shemull, në dytë, në jemi këngëtarë, dytë me kriju, dytë me... Që e vjen vit i ri, do të me ndëgju këngë, me festu sonde. Natyrisht, muzika është një sen pak sa ma gjonë, nuk është vetëm sina e verë se dasmat e këto gjonë. Ato e në mirë se ardhën, a natyrisht nuk po ju i kush për të zotë. Do më puna. Mirë po disi po jepet shumë
hapsin, vetëm po ju vjen vera, ja keni me punu, jo janë dasma, do më thonë të përfitimi material, mua disi ata më pengon edhe ma ofendon atë pasionin që kam për muzikë. Po, është po, është edhe ofendim dhe i punës që e bëni gjithë vetë, do më thonë gjatë gjithë vitit, punoni, po ajo që a fokusot është vëgjë dasmat. Absolutit. Që realisht, që kesi lë projekte të reja që po të purit kënohë në dasma, nuk është nëjë projekte ri që lansohet në dasëm. Ashtu. Edhe gjitha këto. Të merrem i vesh se dasma është kur shkon në një familje, është një privilegj shumë i madh. Jo, edhe është për një men e kom, edhe është një nderë për këngëtarin, sepse të kanë përzgjedhë ty si këngëtar në gjithat buqetën e madhe të këngëtarve të mirë që i kemi në. Kështu që është një nderë privilegj. Buqetë e madhe këngëtarve të mirë që i kemi. Që të mirë natyrisht. Edhe është një nderë i madh që të zgjedhin për shkakun ty në dasëm, në atë familje atë ditë. Mirë po, ta marrësh ti disi atë kretat për kushtimin tënd ndaj muzikës, që e ki edhe ta identifikosh veç me një dasëm, për shembull, e ju mos ta identifikosh me një term ma gjon, muzikën edhe pasionin për muzikë disi për mua është pak sa ofenduese. E vërtit. Sepse okay. Edhe mos me kënë dasmat, edhe mos me kënë përfitimet materiale, unë për veti kisha këndu hala edhe kisha krijua. Normalisht. Nuk mundem me i kuptua disa kolegë të mi që kur bajnë, pak pasuni materiale, nuk ja ushë një kongë të re që del një herë në 5 vjetë. Unë, për një men e kom. Duket si kur ku shkoja i pasion i ytë për muzika, ka që pata, adhim? është në pauzë për një kohë, deri sa të fokusohet pak. Okej, po flasim edhe pak për natën e vitit të ri. Kur ka qenë era fundit që i ke festu vitin e ri në Malsi? Malsi? Po. Ka qenë para 4-5 viteve, e kisha, një janarin e kisha të kontraktuam atje, mande 31 dhjetorin shkohat e familje. A përte me thonë, dy rrugë, një punë, dy rruga? Ta ashtu. Me qef, kur je shkofa? Ja, me qef nuk e mbaj men këto 17-18 vitet e fundit. Pse? I angazhume së gjithë një angazhume, kam qenë për... Ma shumë në Kosovë, a jashtë Kosovës? Ma shumë kam qenë diaspor. Diaspor, ku pjesën më të madhe? Ma shumë t'i ka diasporën e Kosovës që ka në Europë, ta është sila shtetës di mirë, po në për Europë. Po, po mënoj në për Europë, apo më gjerë. Okej, do me thonë para 7 sovjetët e 4-5 vjetëve? Para 4-5 vjetëve kam qenë malqise, edhe kam kënduat. Qarë dinje, pate? Pa është një djenje bukur se... Qështë në do kështë në konkret bash, mas një kuhe, qështë është festu vitiria tje? Shumë bukur se në e festonim për para si fmi, edhe para se kom dalë Kosovë, festoja me familjen time, edhe ishte ajo shumë bukur, natyrisht që të zgjohen ato emocionet e fmi njës, kur e feston natën e vitit të ri me prind, me vla, me motre, ishte fenomenale. Dikur për shemull na... Edhe dikur e festojnë vitin e ri shumë bukur si fmi, edhe pse se kemi pas kushtet e sotit. Që kujtojnë vitin e ri si fmi, për shembull? Po e kujtoj shumë mirë, kur ka shumë njerëz viti i ri edhe çdo festa shumë ma e mirë, natyrisht, dhe ne e festonim bashkja, ishim aty në Podgoricë të familja jeme, ja shumë shpesh kemi dalë të dajat e mi që i kom triesh atje në Malsi, po kur dilnim atje në Malsi, ata nuk i kishin edhe ato, për shemo atë bredhin e kishin atë natyral se kishin prejnë malë edhe ku ka ma mirë. Okay. Pa të zbukurimet e bredhit atër nuk i kanë pasë se nuk kanë qenë kushtet. Edhe më kujtohet, për shembull, ajo, kur kishim do një bombon, si kur kë këtu, edhe e mërnin një farë gurit edhe pështilëshin në atë letrën e bukur edhe e kapshin ashtu për bredhit. Ajo ka qenë, për atë kohë ka qenë shumë e bukur, edhe pse jo shumë e lezeqme. Sot i kemi tonat mirat, po nuk i kemi disi emocione njërzorë. Po, së është ajo ndjenja që të kryen ndjenjë festive, po më do këtë ka hum? Jo, ka. Ndjenja festive egzistojnë edhe sot mirë, po mua më duket se këto gjonat materiale në kohën e sodit janë në një gërshetim me vlerat njërzore e humane. Atër diku mujnë me jamurit të gjonat materiale. Ajde, kështë njëri, për shambull, pa tjetër duhet mi mungu diçka një pjesë vogël që me arritë edhe me arritë atë knacinë e vetë, si do mos për festa, për në ndaj, ose diçka që kure bën krasimin, për shambull, ju si fmije dhe fmije të ditët sodit, kreti kanë, do më thonë, dgatëshme, po, edhe më ndaj ndoshta nuk kanë atë ta më mja dit lezetin, po flasë ashtu. Se te e kujton pak ma ndryshe fëmirin, edhe tash kur po folë, tash dhe që shpo të kthejim, po mdo këtë je këthy qatë ditën e vitit ri, kur ke qenë fëmi. Qashtu. Mua në fakt ato që i kam përjetu si fëmi edhe më kanë kryu edhe si këngtarë dhe si artistë dhe sot jetoj me ato ndjenja, se ato më kanë kryu. Edhe falë,
po disim, falë Zotit, nuk kanë ndikua të unë, kur gjon tjetër për me i bëha të gjona shumë të vogla dhe të parën si ishme njetën të. Unë mendoj, është e vërtet se njeriut kur i mungon një sen, natyrisht që i ka do ndjenjat ndryshe. Fëmijët e sotit shqyqyr që i kanë të tonë, inshallah si mungon kur asë një sen, mirë po, ndoshta, ish dasht ato që i kanë gjitha ato, për shkakun me i dënuan në një mënyrë që nëse nuk dëgjon, që ta s'keme pas për gjysore. Edhe normalisht të ndjen aty pak një munges në atë mënyrë, për ndryshe nuk duhet me i mungur kur gjon atërisht. Normalisht, është shumë e kuptushme. Okej, këtë vetë du më thanë shpim Prishtin kime pritë, sante? Prishtin, për pas gjitha, jo pas gjitha gjasa, e më një që më përqin, sa ka marrë këtu të ju. A ke vendu me shku në Malësi këtë vita jo? Jo, po presë me marrë prej Malësis. A, sa mirë, të me thonë pas kanë marrë. Besë që kanë marrë blau me fëmijët e ti, ndoshta edhe motra, po do t'jam Prishtin. Prishtina, okej, super. Cili kishme qenurimi ju të për vitin 2021? Mas pari do me uru është gjithë shqiptarve shëndet mbi gjitha edhe harmoni familjare. Po ju uroj shëndet për shkak që është pandemia, po edhe në përgjithësi duhet me uru është shëndet gjithmonë. Shpresoj që do t'jetë një vit më i mirë për neve, të na plotësojnë gjitha dëshirat tona, gjitha aspiratat tona kombëtare. Qa me thonë, shumë lumturi, dashni, gëzime, dhe pandemia me u zhduk, besoj që po me ardhin e kësaj vakcine, besoj që kanë me ardhë dhe kanë me u lecu pak edhe mosha të gjitha këto. Po, majësor, të falemderi shumë që na ke nderu sonte, pikrisht në atën e vitit 3, na ka mejtë edhe pak orë ndoshta me përcjell vitin 2020, uroj shumë që do të kemë përsërim vitin 2021 me projekte të tua, me planet të tua, punën tënde e gjitha këto. Faleminderit ty Nora, faleminderit këtyre çikave grupit Tinguit. Është kënaqësi për nimet që i shasonte te ju. Ju e kini emnin shumë bukur Dasma TV, shumë bukur, pse se të asocionon gjithni të festimet, të atmosfera, edhe ju uroj nga zemra vitin 2021 juve dhe gjithë shikuesve të televizionit. Faleminderit shumë, sonte po na ndëron me një këngë pak, a? Ma mirë, a duhem kthehuni pra, në ge. A pe bujna këthej honi, bashkë tamën... Munet, shumë mirë. Kjo është... Okej. Këthej honi në vitin 2021. Ma, bravo, në sabu. Mirisë, për sëri unë sot po kthehem, nuk takoj njeri, zemra me thehet. Sa pak lule në livade, nuk takoj të bukrën zorkade, po që pëndodh me ty, që pëndodh, malësi e madhe. Kthehuni, dhret tuzi, graja e ulqini, kthehuni e mos më lini, kthehuni e të gjohet kongë qiftelisa, kthehuni vite malësisa. Në prak të derës presinona, i presindjen që do të vindë marinuse, bendazë me topana. Valte detit u trazua, se nuk kam a peshkatara ta shkuan, a e haruan të vesh qiptar. Kthehuni, dhret tuzi, graja e ulqini, mos më lini, kthehuni, le të gjohet kongë qiftelisë, kthehuni,
falësisë, këthehoni, bitë malësisë. Faleminderit shumë, Tinguj, ju lumë, bravo. Faleminderit shumë, faleminderit gëzuar edhe njëherë, urojmë vetë shëndet edhe gjithat mirat. Shumë faleminderit. Me shtemi të dashur, po shkëputemi për pak dhe këthejemi për sëri në studio. Mishtemi të dashur, kemi kalu në një pjesë tjetër në kuadrë të emisionit të pasdite zita me ne, jemi me emisionin festiv, sot me 31 djetor, këtu pran ekraneve të DTV-s. Tash dhe të kalujmë të një grup i cilë shumë i kërkum në përmërami ndryshmerinore në përdasmaj dhe gjithkun ku ka ahenjë të ndryshme. Kam fjajnë për Sheki Tarabuka, bashkë me mua sot djën djemë të grupit, Aikoani, për shëndetje. Shëndetje, Nora. Falim diri që kjo arsoj. Falim diri ju për ftesën, në cikës.
Përshëndetje Arbën. Përshëndetje. Faleminderit edhe ty që keni ardhur së bashku edhe Vullnetin. Përshëndetje Vullnet. Faleminderit shumë që ke ardhur sot. Ajde po e diskutojmë pak 2020-ën, sepse jemi në përfundim. Domethënë është dita e fundit. Sa më shpejt e për qëllën. Shlirano sa është tonë kry 2020-a. Na më ka bu që kënë kry që po kry 2020-a, na është apo heken kryt këqijat. Ishala, heken kryt këqijat jesën 2020-ën. Okej, okay, apo e përkufizojmë pak 2020-ën? Po, po përkufizojmë po. Kisha me thonë që 2020-a për, si për neve, si për gjithë kolegë ka qenë një vetë, ndoshta që nuk kemi me haru një kod gjatë, u konë një vetë shumë i mbrapsht me gjitha të mira s'kemi pot as pak e shkurë që mundu me thonë të shtirë. Fillimi 2020-ës ka qenë i mirë derin me datën 8 mars, nësa më duke t'jena halja me atë atmosferën e 8 marsit, halja jene më duke të përdojnë, për 8 marsit, nina amet qatë të kina. Ku jeni kohen për 8 mars? Kosova dikun tjetër? Në Kosovë kemi Kosovë. Qenë, kemi pot në 2 mbramje për 8 mars. Me që në ofër Prishtinës dhe Mitrovicë. Okej, okay, mirë, ju veni prej Mitrovicës, a? Prej Mitrovicës, po. Prej qytetit Mitrovicës. Mitrovicë. Që është gjendja Mitrovicë, për shembull, apo ka atmosferë festive? Po jo, nuk ka, atmosfera festive s'ka. Me tonë që ka qenë vitet e kalume, nuk është as pak disa drita përshojen, po, ato drita shojen shkort edhe masurës policore. Po, po, është e vërtit. Arbërn, të regëm pak me grupin që sa kohë jeni bashkë, keni qenë për fillimit bashkë me Shiki Tarabuka, a jo ndruan të ardhë? Jo, kena qenë fillim, mas pari, do më thonë, është gjithë shka ka njështë për Iconit, ma dhe unë bashku me Iconin që 5 vite, kemi pas një DJ, do më thonë, deri bjet, pa i përshka që u martu, do më thonë, në gërbet të shku, edhe ta është do më bitin e parë. A do më martu? Jo që martu, martu në Kosovë. Do më thonë. Që mi ka vu se kemi bu kontratë. Po. Mi thonë aty ndalohet, mu martu i ashtë dhali. Po, që ashtu, s'ka li edhe pavarësirë të asfalë të më vonë, që të të më ishë jetën e dhe. Po. Pak është ta i gale se është ma festive, normal. Po, apë e mirë, që ta është do më vëjnë. Që është një taku ju, një kohë ma i rëtë shoka, veç... Përmërsim se 5 vite i ka kemi Imi kom bashkë me DJ Gjubën e përshëndesëm, mm-hmm. kemi qenë edhe para DJ Gjubës kemi kom bashkë me bro. Okej, okay, do me thonë... Në Arbën i kemi dykon 7 vitë që jemi bashkë. Bashkë, keni njoftu me lajmëramje për mes shoqënisa qysh? Në Arbën njoftu një me dhe shumë ma përpara, po rastësisht kom pat nevojë për një dara bukes. Po. Andi na imi taku në Arbën i dalë, kemi bisedu në Arbën, një me ranë të akërdë. Dhe pe asaj dite jemi këshu në bashkë, shola dhe shumë vite tjera bashkë. Shola, ju shkëm bashkë. E për DJ-së, që... për DJ-së kam e të më dhe. Nuk jam pak për bashkë, sigur. është pak, është të menu, ta shë më martu, jashtë ta me metë këto me Tarabuka. Ja, i shola, së martu dhe t'jashtë. E kena pak marru, shumë. Okej, okay, Arbër tha, po mendoj, Arbër tha që Iconi ka fillu gjithë shka me Shiki Tarabuka, që shka rindi ideja, na ju kemi po me projekte të reja, po me na intervjis me bumu abe për grupin, për krejt, nuk është që ju kemi po. Në thonë drejtë, në fillem që është fillim e mirë, në kumim kon asë me Arbër, në kom me tjetër DJ, kom fillu në brame me një Tarabuk që është 33 vite kom a Tarabuk, edhe kom pat gjithmon pasion, qeve kom pat me mu kon një Tarabuk, më kam pëllqy Tarabuka gjithmon. Kom fillu një mbrëmje me bu, me performu muzik, pas taj një shku disa vite, ma ndina kom pat nevoj më zhvillu ma tepër, ftesën ja kom bo Arbit, kemi qitë DJ tjetër, ma ndina, vështërsi ka pat shumë tepër, ka pat mëlloja, edhe Mitrovica është, do shumë i me thonë, që një qytet që mbetë shumë rapa, kemi pat shumë ftir me dalë jashtë qytetit ne, ma ndina, kështë me Arbën të japë, ma ndina, mëne pak Arbit, pak DJ, pak, ma ndina, kemi bashku forcat edhe. Jemi sot ku jemi tash. Ku jeni? Sa përket projekteve, keni diçka, jeni të punu? Po, për momentin kemi me punu, kemi dy projekte që po presëm ju përfundu. Po nuk ka përfundu hala, i shkoj që dy projekte po presëm. I shkolla dalin diçka të mira. Shpresojmë shumë, ju presim edhe për projekte të reja. Vullnet në tregojnë kërë ju bashka në gjithë në grupën jeni njëfë ma erët me djanë? Po, na jena në qëtet njëtë, në jena rritë bashkë, kështë në gjenerat, edhe këta kanë kalu shumë mirë me DJ-në që kanë posë ma heret edhe tani orë dhe ideja që ja i kërru shku i ashtë të një ka vyjtë domës dhe një DJ tjeder edhe edhe i në rritë edhe bashkë me, me rrimë muzikës të ja një do me thani ti e marë në stafë në stafë ju mirë me muzikë edhe në që 6-7 vjetë edhe këta mu kanë afru mu kanë posë që ashtë me kërru pjesë të tyne
kamerucin i afrona. A rope shpon. As me di që kam rope shpon. Se pa të punoj me DJ ta jo. DJ me në dëgjuse më do këtë këmni, ditë shka që o të bon e ajme në dëgjuse, është të vërtet? Jo, DJ bënaj e qësë këtë këtë shkëmë, me shku me pikove bënaj. Ta shi kanë rëpa këtë shpon, apo mënur më farë vjetë pak? E, le, po, po, s'pilu për të më të më. Ashtë të përndryshe ka lojna shumë mirë, na nuk jena edhe shok, nuk jena veç kolegë muzikës, edhe shke ka bot që na, unë jemi shumë shpetë në tripa këtyne, edhe jena Gjena ratu, gjena ratu. Po, Facebook, gjatë juve, Albert, kime thonë një qka? Juve, veshë, jenë shumë pika. Cite për juve botë ma shumë nervës? A kona një që të e më zekë? Po, po, po. Shemë, bëllaj koni mirët me pjesën e datave, të rezervimeve, edhe këqyrë gjithë qka me konë vinë, dhe marë pakonë me konë ma nervës. A i harën një datat, ma si mirët a i konë? Jo, datat, jo, ka njerë laptopin e harën. Jo, s'harojna, po, a i koni maj stresav se mirët me dasmur, mirët me kusht në athirë mire të ikoni, edhe është pak maj stresat, ju ma nervoz. A ndodhë ju djemë në është ta me arun, a i do që ju ka thonë kënë që do, tësë në qëtur me orda dhe tani e të qartë në... Jo... Karierës... Filimi, më vëllënetë nuk kemi ku në atërë. Në muska të zume, vëksidat. Kemi patë një dorësëm, edhe konë dita apare Bajrami duke arroj. Në jem konë në punë, e kam në punë tjetër. Edhe po vjen DJ që kemi patë për parë, kemi një do tash këtu, dhe tash. Jo, mërë, tash ka kapë Ramazanin gjinushme. Nuk pëdin, ta ashtu me, i kam datat në telefon edhe kam një pletore. Ta ashtu në telefon e kisha datën nga bimesht. Ato ne përshkojnë 0-100, shkova në deti me shok tjerë. Edhe mbra mje përshat dhondrin, po, fata përshet përdurgan fata, edhe përshat me disa shuqet mija. Ta ashtu përshkruj, ta ashtu, a, u konë son të dasë marit, dhe po, mërë ku jeni jo. Ta ashtu, po, unë a kina pat një mbra me 0-100, i në artë 0-100 me performu muzik, ta unë i thashtu komen muzik në pat. Tjetër ditë, darsëmën, që aja u konë gabim jam maj madhë që e konë bo dire, ta është... A mo mirë, ju paska prit dhondre, dyqysh nuk paska... Jo, jo, se edhe shok ata... Këka kësë... Shok, se mu se kësha patë shok... Normal, ma ndjena, dhe ke ka bo një gabim që nuk bo, të rëshamë, e ka arru të rabukën, për shë që zotin e akon Mitrovic. Po, Mitrovic është që e në akon... E sa i qeshtë, po, po, e konë bo në një... Po, shë që është i Mitrovic, edhe më nakaro që atë të konë si kanal qesh më zgabosha. Po do me thonë që ka në gjithë që s'ka rëndësia? Jo, jo, po do me thonë që edhe me gro, edhe Mitrovic, ma ngatë, kur i këna në qërë senet, ma dire kom po që minus diqka i shakuen. Në qatë moment adin kur po t'ka pak si kles, po din që ne po, bile ma mirë, po po e kom haru, shqyqër që ju kom bile nga, se ka njerë e valojnë normal, se po duhet mu bo gotje në shta pak, po kje po punojnë diqka tjetër e ma dire me mbujt me shku në ko e me najt pak. Ok, po normal, kur punon edhe gabimet ndodhen edhe ti i paske haru laptopin, ka një hang? Jo, së më ka ndodhe, ke vesh kështë letë. Fora? DJ-s ju ka shku, ju ka haru. Aha, a i tash smin, u martu jashtë, i ka bo djetra. U martu jashtë, ajdo. Ok, super, son të ku natën në vitit 3 në shpe? Po, në shumë qenë shpe se... Kështë qenë qështë ka qenë për para, nuk i shumë konë shpe. Ku i festani ma shumë, në për Mitrovica dhe jashtë? Po, jo, zakonisht... Për shumë vitin e ri, ku ju ka rama shumë e festu? Në Macedoni, në Shqipëri, në gjithë Kosovë, në në karot. Më nga me thonë që kjo vjetë është viti parë që dojnë në kritë shqepe. Të me thonë vitin e ri, a ura një njëni tjetërit të pare. Po, po, gjithë, zda e në nga që sa vite? 5-6 vite, po. Non stop, standart, uri me vitiri, uri me vitiri. Ta ne mesajat, apo ju shkujnë në orën të dhe. FaceTime, FaceTime. Ah, okej, ta është dhe me FaceTime. Në po jom këndër viti 3, më smedoj të shpijis, po po mamu një shpijis. Ata me prit bë Vadim. Vadim e në shpijis. Në vërë në shpijis. Po në shlirë, qële. Mirë, po mdo këtë tashë, sa dhe rëndë shpijek, shto që s'ka në kisa, s'ka kërë që. Edhe më do këtë të në vitin dhe që e luti, shola s'ka që kjo pandemi. E, në qatë fillin, është të asitar të ta... Ta është e ka uvrej. Shola qilin, vitash. Gryja me nëzisprat me të posë përshkëm e morë porë. Po t'ullja. Mirë shumë, të sonë të një maj, masi mas 5-6 vjetë, jo pas karo, sonë të me festu vitin e rinë në shpe. Edhe kështu kam e vazhdu që të vetë, po në dyministe një të nështë adhe edhe nuk ndodhë, kështu që urojmë shumë mës me ndodhë. Saj, për këtë projekte vetë që kam e pas projekte, po gjatë kësaj kodë, do me thonë për i marësit e dheri sot, keni punu di qka që nështë, keni hezitu me qitë ose... Po, ato kemi fillu, ato dy projekte janë... Aha, që ato dyja janë, do me thonë. Mundë me thonë që do të përfundojnë, ishte sa ma shpejt. Nuk po mbarë vetëm për pejnjeve. Po, gjatë kohës kur jena kohën krejtë në karantin, a jeni taku me njërë kjetërim shifta, sa veç me i telefona?
keni ikë policisë? Jo, policisë mi ikë vesh në orar të regull. Ashtu, kena pos edhe neja, po... Që shumë të akshë një me qëtu neja? Jo, kënë shumë të siklet shme lisysh. Kjo e pas ka grëm të tjeve në gjelozi, se ta... Se ta bol mirë, kësh asë mësë më afru, kërkon shansa. Jo, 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 dhe shumë fa, kjo bële rëke me sprej, ashtë, se... A, do me thonë, kjo kanë ashtu që u friksu pak më shumë, po, a je kanë pak ma i kujdes shumë. Valen, këtë vetë nga kanë dohë plët dhe sene, edhe për i pandemisë, edhe për i plët seneve, edhe kështu që nga ka... Qëfar, a ju ka ranë, a i kështë juve në virusin? Po që ato dhëtë, a i në përbalë në virusin? Neve jo, për personalisht jo, po gjyshat e mi, për që nëmë njëni kanë dhërjetë për i virusit. A po, në ngushtime, në kërse, pas ka një historit. Nga kanë përzi pak disponimin e motivimin e jetës, se pak jo do rast e tjera kanë dohë që të kohën e pandemisë, nga kanë përzi pak. Po, përgjësi, po. A ma mirë me qeni kujtjan, shumë kjo e pas ka përjetu nga ofër, kështu që për shata ka qenë edhe ma i kujtjes shumë edhe pse pandemisë. Gjithmonë është ma i kujtjes shumë, kështu të njetë kërë s'ka qenë virus është ma i kujtjes. Ma i kujtjes shumë për juve. Okej, super, mirë. Mirë, urojë mos me pas që se vitje si 2020 në shukon, cili kishë me qenë urimi jotë për këtë qikus të do të vëzë edhe për krejt njerëzit për vitin 2020? Urimi jam që isha, thashë, mi thonë gjithë ishala, kjo vit jetë shumë ma i hajrit, këtë shumë shëndet, respekt, dashni, besoj që matë shumë të respekt dhe si ka fillu pak më humë, i urojmë gjithat mira. Falim derit, arbër një urem. Gjithashtë të ishala veqë, shnetën e kena ishala këtë vetë që po vjene dhe harojmë sa ma shpejt këtë pandemin, i këthejmë jetës normale që ishë nga ka shku gjithë me pune, me disponime. Ishala të vëllet, ta i urim? Unë e që kësha bashku urimet e këtire dhe... I bashkan gjithë, me qëfar ka ngëp i bashkan gjithë një urimet? A keni një kam? A keni në isan, keni prigatit për neve, ma si një orë me tarabuka. Para se mi anis, hajt vishë për ma spikon pak që topë shamë, kërë ke po më fillim pa umor me tarabuka, qështu ka do ka bëtën. Qa duhet me posë, qa duhet me ditë për tarabuka? Për duhet me ditë shumë, për shdoj instrument duhet me ditë shumë. Në kompat qa, që shlaqë edhe ma heret, gjithmon në kompat instrument dashtën që e kom dashtë. Se atë ka pëlqy atmosfera që u kriju me tarabuka, atë qysh? U ka pëlqy si instrument. Nuk e kom ditë atë shumë, pëllim që kom e bua dhe në atmosferë ka të shumë të madhë. U ka pëlqy si instrument. Darabuka dhe përgjithsi instrumentet që janë me goditje. Për darabuka më të lenë zemë, më të lenë shpirt. E përdorëm edhe tupana, daullat që kështu mujtë me thonë, po nuk më të lenë mund zemër tupani. Darabukën e du shumë për qepe. Du jam gjendje ndoshta një kod gjatë me performu me darabukën. Sa, për shumë, qësh prishet kë për me ndrua me përkja? Sa të erun të e kom në qëndru. Unë e rruj shumë, unë e du te për e du. Nuk e lehe për shumë në naza mira. Të i kemi përësit për Egjiptit në kanë orë, po për Egjiptit i kemi përësit. A një shku vetë aja u kam prushë? Jo, isha Allah shkujnë a vetë. Jo, këna raskirat. Dyqyra të në që si në mjegull për e përvojnë, asë në pak tu në raskirat. Që sot, kuj kemi prefilimi ta? Jo, jo, to i kemi që... Kuj gjithë në internet, kështu? Tu pak, apo njerë? Në ku me di qështë nga ka, e kom posë një frendi që ka qështu Egjiptit, edhe është qa postime. Po kjo është marrë... Sa kuj u ka bëdi sa marrë? Kjo marrë askerant, është kjo qeve në askerat edhe ma minë. E më faqë që për ju vesë, po a janë shumë të kushtu shumë për shumë, do të miru shumë, shkua ku që... Normal, unë e këta rruj se sy të balet. E du shumë, e du, nuk e lukë kërë shumë a përdur, me onaza nuk bëmë kërë se sy me mira... Që e pas ke mirë i të krustale për shambull. Po, unë e këta kam shumë mirë, për grunë se kam pjerë. Unë e grunë nuk e kam pjerë. Nuk du me mojtë u nazër shka ku i tarabukës, se jo që në i sen. Pa, është ide i mirë. Mirë, sa ku jëmë vënu që i keni përësit? Në 6 mujë po. 6 mujë? 6 mujë po. Okej. Nuk u lajmë ruhet, u të mandena në ngotë shalvën, ta është më duke të betëm, nga kam shku para. Nga dje, po. Visionar. U duke me riziku. Super, shushër edhe i pas ka ndonjë të mirë që shpëthëm. Shumë mirë, te për të mirë. Ishala, e u zxatë nuk ju prishë dhe se me ndru, po ta është edhe me me ndru e dini të qaj... Ta është edhe ke material, nësa dhe dëmtojnë lëkura, ta është kemë mjaftushëm. Super, që ke prigadit për njëve, së që keni prigadit ju krejt? Oke, a do im pak live një vitëm, së dhe ta mojnë të shkë? Pak, sa me mbyll vitin.
duroj që të kemi pas plan për të gjithë të tjera. Falim dhe shumë. Mishtë e mi të dashur, përshkojmë një pikë muzikurë dhe kemi përse një studio. Thank you.
ndeshe dhe u plaka. E kur marak s'kam Mi të dashur, jemi kthyer në studio, jemi në pjesën e fundit të emisionit të pasdites, emisionit festiv Dita me ne, ku me qëllimi kemi lënë mbëlsirat përfunda, ato që na kanë shoqëru gjatë gjithë këtyre orëve së bashku. Është e njëjtë 31 dhjetori, po e përmbyllim 2020 me shpresë që 2021 ka me qenë më e mirë së bashku, bashkë me grupin pra së bashku bashkë. Me grupin Tingujt jemi këtu, edhe po e përmbyllim bisedën bashkë me to, këtu e kam krenarën. Sumejën, faleminderit Rezën edhe Qëndresën. Qëndresën të dashurmi që keni pa gjatë prishtatorit deri më sot e keni pa në kuadër të pasdites, i keni pa edhe këto vajza që kanë qenë bashkë me neve. Grupi Tingujt, çysh po e përfundoni vitin, Qëndresë? Ky vit për gjithë ka qenë i vështirë. Mirë, po për ne ka qenë një risi sepse kemi marr pjesë më shumë nëpër televizione. Kemi pas hapësirë për me bë kovera. Po ashtu edhe me u marr më shumë me ushtrime të grupit. Kurse vitin 2020 po e përmbyllim këtu me juve së bashku edhe po me shumë shpresë që vitin e ardhshëm me fillu me projekte të reja, pse jo me sjell edhe një projekt si grup. Dhe për vitin 2021 uroj që së pari kjo pandemi të na largohet edhe të kthehemi normalitetit. Dhe uroj që të kemi gjithë shëndet. Sa më shumë dashni, sa më shumë pozitivitet. Bash, urim i mirë, kështu që po dalë të Prizreni, unë të Sumeja, që që kemi Prizreni në këtë fund vit, a ka atmosferë festive? Pa tjetër, Prizreni ashtu ashtu është qytet shumë i bukur, po për fund vitit zbukurimet në përshesh e krejt, ajo veç i ka shtu bukuri, krejt njerëzit janë shumë pozitiv në fund vit, se okej, okay, kena kalu një vit shumë të kesht, po po presim që inshallah ky vit bile na kaloj që ju duhet. Vjen me të mira, kështu që shumë të falenderoj që ke qenë bashkë me neve sot. Cili ka me qenë urimi jot për vitin 2021? Urimi jam për vitin 2021 është që me qenë sa më pozitiv, edhe uroj që krejt t'jenë shëndosh e mirë, t'jenë sa më ofër familjeve, se këtë vit, për shkak të pandemisë, kemi marrë shumë vesh, ashtu të vështërsit e jetës e krejt, kështu që veç stay safe. Veç sa më të mirë, po damën stay safe. Bashë mirë që kjo, këtu i kam edhe dy mutrat, e kam krenarën edhe Rezën. Sante të vëndu këtë njëra tjetërës keni me i bo foto, tani mi qita të uni me 2021 gjithë shqyshë. Si krejt mutra. Kështu këtë foto të më të mirë afri juve dyja? Rezja. Rezja? Ashtë të Aista. Ty dojtë, do më thonë nëse shojmë krenarën. Nëse shojmë fotët e mira të krenarës, dhja që rejzja e ka bëzja. Ti pësë si përmë fotët e mira? Kena tja plasë rejzë si përmë. I kemë edhe gjë mutra në shpe. I bëgë. A, okej. Qika, qësh keni kalu edhe me grupin, qësh jeni, qësh po e përfunda një vitin, qësh po e përmbyllë një bashkë me grupin Tingujt, me projekte, ndoshta gjatë kohës që keni qenë karantinu, në di që keni pas edhe online takime ndryshme, qësh e kështë i përkufizu vitin 2020? Hajtë krenore ma si po më këqyri. Qësh e kështë përkufizu? Normal, su kanë qaq vit që me thonë si vite tjera,
Amo tek e fundit na karo me najt ma shumë me familje, mm-hmm. I na knoq, sërë që u ka një keq me thonë, po mirë. Nuk ka keq. S'kemi pos aktivitete, kemi pos aktivitete të ndryshme, edhe për fund vit tash. Po, tash kemi qenë edhe prezente, po një falë ndryshme që sot jeni kam bashkë me njëve, cili kishme qenë urimi jo të qëndrejs për vitin 2021? Qëndrejs tash, rrejze. Mas pari me pos shnetën, edhe sa ma shumë harmoni, gjumëturi, edhe që ta bon. Ok, krenuar e një urim për ty, për ty. Si rezort. Si mutra. Urimet i bashka në gjithët. Urimet ma të mira të mundshme. Por krejt, ok, që ndresa për fund vetit, lash me qëllën të fundit, sepse për fund vetit ke si edhe një balat, një kong shumë shumë të mirë, i ke bo si në fond duratë për ata që e ndëgjuj muzikën tëne. Apo ndi është ma e lirume, ta është ndoshta që i ke kry videoklipin, kongën e krejt? Po, normal, për çdo projekt janë emocionet e veta. Sa i përket kësaj konge, kam pas shumë herët, nuk e kam pas plan për fund vit, kam mendu ma herët me punu, mirë po ashtu u imponuan gjanat, mirë po prap se prap, jam shumë e knoshtë me realizimin e këti projekte. Tekstin edhe muzikën e ka shkruajtë Arta Hamiti Gashi, e cila jetë në Angli edhe përshëndes, e kam dhurat nga ajo kongën. Pastaj orkestrimin e kam punu tek Vedat Lushtoku, kurse për si sponsor për videoklipin e kam D-Production. Jam do shumë e knoshtë me këtë kong, edhe është konga që më ka flajt mu deri tash. Unë i kam e disa kong të tjera që kam pos duet, por deri tash është konga e dytë, që është e imja personale, si balad. Po është pritë mirë nga publiku, po shpresoj tash që kam arritë edhe një sukses. Okej, super, na turojmë edhe sukseset tutje. Videoklipi në fakt ka qenë si një film i vogël, i metrazhit shkurt. Po. Edhe u kanë shumë interesant, dashin ndoshta edhe ke gjetë stilin aty, kështu që uroj edhe shpresoj që kemi pas suksese tutje. Cili kishë më qenë urimi jot për vitin 2021? Siç thash edhe më herët, uroj që ky vit që po vjen me qenë së pari shëndeti që është kryesorja. Pastaj pranë familjeve, sepse ky vit që kaloj, na kam mësu më shumë ti që familjen du të me pas pranë dhe më kujdes për të. Pastaj, 2021, si shtemi edhe për çdo vit tjetër, shpresojmë që tjetë një vit sa më i mirë për se cilin prej neve. Shpresoj edhe unë, të keni shumë suksese si grupit tingujt edhe individualisht se cila në fushën që ju pëlqen përveç muzikës, unë juroj shumë suksese. Faleminderit që sot po e ndoani ndoshta po e përmbyllim së bashku 2020, ne po e nisim prapë së bashku 2021, po e bëjmë një gëzuar për fund. Edhe para se bëjmë gëzuar të dashur miq, po shkojmë më njëherë pas bisedës bashkë me vajza tingujt, po shkojmë me pa urimet nga persona të ndryshëm të vendeve të ndryshme të Europës. Janë shqiptarë cilët kanë qenë në emisionin e pasdites, janë artista, janë këngëtar, janë shumë personalitete të fushave të ndryshme, kështu që unë i falenderoj që përmes videove të ndryshme kanë dërguar urime këtu në DTV edhe në emisionin Dita me ne. Me ato urime ka zhbukra për përmbyllim emisionin bashkë me vajzat këto. Hajde vajza gëzuar edhe për një vit më të mirë. Gëzuar. Gëzuar. Të dashur, po shkojmë për ndjekim edhe unë po e përmbyll këto emisionin e pasdites, ju uroj një vit të mbar, një fillim vit të mbar, edhe paqi shëndetin edhe gjithat mirat. Ne do të shihemi me 4 janar, por mos harroni që në ekranet e DTV-s do të keni shumë çka me pa në kuadrë të DTV-s. Pra, kemi programet festive, kemi muzikë që kemi gjeru veç për juve dhe ju muar këtu bashkë me familjet e juaja në shpi. Të dielën pra me 3 janari kemi edhe katunin festiv. Kemi shku me vizitu një fshat shumë interesant që për çdo fest fund vitit realisht zë vend në mediat më prestigjioze. Do me thonë, prej sontit, deri me 4 janar, keni shumë gjërat bukra me i pa në DTV. Gëzuar edhe njëherë edhe po e përmbylli me video urimet. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje Kosovaj me dashur, unë jam Paula dhe dëra të bëja një urim për të gjithë ju. Gëzuar vitin e ri, qoftë i mbarë për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Dhe një përshëndetje për ty Nora dhe gjithë stafi juaj me shumë dashurin nga Paula. Mua, ju pus fort të gjithëve.
Goethe dikur tha që kush nuk bën diçka për të tjerët, kur nuk ka bën diçka për vetvetimin e tij. Përshëndetje nga Zvicra, unë jam Arvela Satovci. Një vit i papritur dhe i tmerrshëm për të gjithë ne po mbaron. Për fat të mirë, mendoj se flas për gjithë të ne. Mahatma Gandhi dikur tha që e ardhmja varet se çka bëjmë sot. Për këtë situatë të jashtëzakonshëm do t'ju çoj diçka të jashtëzakonshëm këtë vit. Ngroncin njëzore dhe ndjenjen që e keni mbështet dhe e keni ndihmu dikunja që është ka një situatë shumë të vështirë. Ju uroj festa të mbara, ju uroj shumë dashuri, ju uroj paqe dhe shumë pushim dhe një fillim të mrekullueshëm për vitin 2021. Të dashur shikues dhe ndigjues të radio-televizorit DTV, emisionit Dita, ekipës dhe Nora, përshëndetjen nga ishulli i bukur ishën Lucia, prej ku ju dërgoj mesajin tim të vitit të ri, të shpresës, frymëzimit dhe transformimit. Jam në këtë ishull i ngjajshëm me parajsën duke stërvitur dhe konsultuar klient privat, dhe për të dhënë trajnim tim 5 ditor Vital Planning for Elevated Living, që klientet e mi e bëjnë të kapërcen sfida të ndryshme personale, familjare, profesionale, financiale, leadershipit dhe të biznesit. Gjatë këto 5 ditë trajnimi, unë jam duke ju ndihmuar që ato të marrin një qartësi, një plan dhe mjetet që ju duhen për të bërë ëndrat e tyra të vërteta dhe të jetojnë një jetë jashtë zakonshme. Dëshirat e vitit ri thjesht nuk janë të plota pa shpresë për vitin e ri përpara. E vërteta është të gjithë mund të përdorim një mesazh të vogël shpresë, veçanërisht kur bëhet fjalë për krijimin e qëllimeve në një kohë pasigurie dhe sigurimi që të qëndroni në rezolutat tuaja të vitit të ri 2021. Para se të ndaj se si mund të bëni 2021 vitin tuaj më të mirë, më lejoni të prezentohem. Për ato prej juve që nuk më njohin, unë jam Toni Jeton Selimi, autor me shumë çmime dhe numër një bestseller i disa veprave. Jam trajner i biznesit, leadershipit dhe ekspert i njohjes i specializuar në sjelljen njerëzore dhe psikologjinë e mirëqenies, shëndetit, suksesit, inteligjencës emocionale, për gjithashtu zhvillimit shpirtëror. Nuk mund të mohohet që ky vit ka qenë kaotik, sfidues, kërkues, stresues dhe plot pasiguri. E vërteta është, ky manifestim kaotik dhe kolektiv erdhi gjithashtu me një forcë shumë të fuqishme krijuese për të çuar secilin prej nesh dhe njerëzimin përpara në kaq shumë mënyra të pabesueshme. Në janar 2020 të këti viti, njerëzit në mbar botën festuan dhe shpresuan për një dekadë më të mirë. Vizion më të mirë për veten, familjen e tyre dhe njerëzimin. Por pak e dinim se çfa do të vinte. Ndërsa pandemia e koronavirusit filloi të përhapet në të gjithë botën, ajo gjithashtu filloi të mbyll kufit, fluturimet, bizneset dhe ndikojnë në ekonominë e botës sikur më parë. Pandemia ndryshoi çdo aspekt të jetës sonë, indajti familjet. Miliona njerëz humbën jetën. Shkollat u mbyllën. Spitalet u vënë në provën më rigoroze dhe krijoi një pasiguri më të rëndësishme që bota ka parë që nga lufta e dytë botërore. Gjatë këtij viti, ne kemi parë njerëz dhe organizata që shfaqen si Feniks, të rilindur, të formuar dhe të gatshëm për një evolucion të ri. Më domethënës në jetën e tyre. Nga ana tjetër, miliona njerëz e gjetën vetveten në frikë, tronditje dhe ndjenjë të paralizuar. Atëherë, si arritëm këtu? Pse disa përfituan e disa humën shumë gjatë këtij viti?
Thuhet ajo për të cilën mendojmë ne sjellim në jetën tonë. Pra, për kundër sfidave të shumta, kthesave dhe kthimeve, 2020 i dha edhe më shumë prej nesh. Kaosi në të cilën u gjetëm është pikërisht një produkt i të menduarit ton kolektiv dhe qëllimit të fillimit të vitit. Prandaj, le të jenë ngjarjet e këtij viti një kujtesë e qëndrueshme në mendje tuar, si është e mençur të mendosh me kujdes atë që mendon. Atë që thuash, atë që përsërisësh dhe ato që dëshirosh dhe ndjen. Për shkak se ajo thjesht mund të bëhet e vërtet. Kjo është fuqia e mendjes, qëllimit, manifestimit, e emocioneve dhe ligjit të tërheqës duke luajtur një rol shumë të rëndësishëm në jetën tuaj, por gjithashtu në botën në të cilën të gjithë ne jetojmë. Të gjithë jemi me fat, pasi me çdo fund vjen një fillim i ri. Me çdo krizë vjen një bekim. Dërsa i jepni lamturim mirë një vitit shumë sfidues dhe e përshëndetni vitin e ri, ju dëshiroj të gjeni bekimet në gjithçka që ju sfidoj këtë vit. Siguroni të ardhmen tuaj duke gjetë mënyrën të jeni mirënjohës për të gjitha sfidat, friga dhe dhimbjet me të cilat jeni përballur në vitin 2020. Dhe le të jenë nxitës për ndryshimin dhe krijimin e një të nesërme më të mirë dhe një të ardhme fantastike. Pavarësisht nga vështërsi që mund të jeni përballuar dhe do të përballoheni, përdorni mësimet që keni mësuar gjatë këtij viti dhe ato që pëndajnë në këtë mesazh për të ndihmuar veten, familjen, bizneseve, timeve tuaja dhe çdo njeriu të kapërcen sfidat e ardhshme me guxim, me besim dhe me vëmendje. Në rrugën nga të jetuarit i pastrehur në rrugët e Londrës dhe të ndjehem i pashpresur e deri në bërjen e një eksperti të njohur botrish në fushën time, duke frymzuar miliona njerëz me historinë time të luftës personale, po gjithashtu biznesit dhe suksesit dhe migrimit, kuptova se çështja e një jetë të përmbushtme është gjithmonë të shikosh përpara. Të gjesh mënyra të zgjuara dhe për të zgjidhur probleme të mëdha për veten dhe për të tjerët, dhe për të parë me qartësi bekimin në çdo sfidë që jeta ju paraqet. Varet përcaktisht nga ju që të vazhdoni të ndiqni ëndrat dhe aspiratat tuaja dhe të mbushni kohën tuaj me kujtime të shkëlqyera dhe me qëllime që ju frymëzojnë. Jini të gatshëm të shfrytëzoni mundësinë e paraqitura para ju. Keni një vit të ri, të shëndetshëm, të shpresdhënës dhe të lumtur. Përshëndetje, i nderuar popullin shqiptar, ju dëshiroj gjithë të mirat në fillimin e vitit të ardhshëm 2021. Që të keni shëndet të plot dhe të keni harmoni dhe të mbërrini të gjitha synimet e juaja. Unë jam Fadil Qitaku, themeluesi Akademisë e Shkencave të Leadershipit në Zvicër dhe profesor i Leadershipit dhe Inteligjencës Emocionale. Dhe e njoh shumë mirë funksionimin e trurit. Pra, çfarë unë çdo kuj i sugjeroj që ta njef trurin e vetë sa më shumë, që të bëhet sa më i vetëdijshëm, që të ketë sa më shumë besim të vetja e vetë, dhe në këtë mënyrë asgjë nuk është pamundur, çdo gjë mund të arrihet me një vullnet shumë të fortë, me një vetëdijesim të lartë, me një qartësi të objektivave të cilat ju doni të mbërrini. Ndaj këshilla ime është që të investoni sa më shumë në ngritjen e kompetencave të leadershipit, në ngritjen e kompetencave të
inteligencës emocionale, në ngritjen e vetëdijesimit tuaj dhe kështu do keni sukses në çdo fushë të jetës. Ju dëshiroj juve dhe gjithë familjeve juaja gjithë mirat komit shqiptar, gjithë mirat të rënjësimit. Miru pafshim. Të nderuar shqiptar, vëllezër dhe motra që gjendeni në trojet tona kombëtare, të nderuar bashkëdhetar kudo që gjendeni në tërë rruzullin tokësor, në emër të komunitetit shqiptar në Melbourne dhe në Australi, dhe në emër timin personal, ju uroj të gjithë juve vitin e ri 2021. Shpresoj që ky vit t'ju sjell fat, lumturi, begati dhe çdo të mirë në familjet tuaja. Ne, edhe pse jetojmë në vende të ndryshme të botës, mos të harrojmë që të jemi krenar që jemi shqiptar. Mos të harrojmë edhe tradita tona të lashta kombëtare, siç është besa, siç është mikpritja, siç është bashkëjetesa ndërfetare që ne si shqiptar kemi qenë të njohur. Vëllezër dhe motra të nderuara, mos të harrojmë edhe gjuhën tonë shqipe. Edhe pse ne jetojmi në vende të ndryshme të botës, ne jemi vëllezër dhe motra të njëri tjetrit, nga se na lidh gjaku, nga se na lidh identiteti, nga se na lidh edhe gjuha jonë e lashtë kombëtare. Shpresoj që edhe pasardhësit tanë, edhe pasardhësit e tyre, edhe pse kanë lindur edhe rriten në vende të ndryshme të botës, që edhe ata një ditë të mburren me prejardhin e tyre shqiptare. Vëllezër dhe motra të nderuara, urime dhe shëndet. Të dashur bashkëdhetar, falenderoj kanalin TTV dhe zënjyshën Nora Mavriqi që më jep mundësin të uroj vitin e ri 2021 të gjithë bashkëdhetarëve të mi kudo që janë. Si doktori mjekësisë interne që në mënyrë aktive bëj testimet për COVID-19, së shpejti edhe për vaksinimin COVID-19, dhe si profesori epidemiologjisë klinike, dëshiroj që gjithë shqiptarët, kudo që janë, të respektojnë rregullat e pandemisë, duke mbajtur maskën dhe distancën me të gjitha rregullat, larje të shpeshta të duarve, sidomos kur preken objektet jashtë shtëpisë, po edhe duke u larguar takimeve jo urgjente. Dëshiroj që të gjithë të mësoni për vaksinën COVID-19 dhe t'i nështroni vaksinimit si pas radhës dhe kualifikimit. Tani që shqiptarët kalojnë në dekadën e tretë të këtij shekulli, duhet që dëshirat tona t'i shprehen si pas prioriteteve dhe urgjencës. Pastaj, me plot vullnet dhe seriozitet t'i përveshim krahët e të punojmë ashtu si pjesa e zhvilluar e botës. Uroj që viti i ardhshëm të jetë viti i Kosovës, ku do të rritet numri i pranimeve nga shtetet që akoma se kanë pranuar. Uroj që me një pjekuri dhe një leadership, plot dije, guxim dhe të vetëdijshëm për stilin e diplomacisë serbe, ku 100 rena bëjnë një të vërtet, do të kenë sukses në zbrapsjen e politikës agresive të politikanëve të sotshëm të Serbisë, që vetëm kanë modifikuar stilin dhe qëllimet e Slobodan Miloševićit. Këta të njëjtit me shokët e vetë në Kosovë dhe mbeturinat raciste të Evropës kanë filluar një fushat për të kompromituar luftën e drejtë të UÇK-s për shërimin e vendit. Uroj që të dalin edhe më të fort nga kjo shpifje dhe të japin fund shpresës së Serbisë. Uroj që në mbledhjen e ardhshme të Parlamentit të Kosovës dhe Shqipërisë të diskutohet më me seriozitet për të ardhmen e ekonomisë dhe pasurisë kombëtare. Si kryetari i degës së vatrës Queens New York, mburëm që ndikuam në riadhësimin e Mithat Frashit, shpresa jonë e ardhshme është realizimi i kërkesës sonë në riadhësimin e Atnolit, dega jonë ka kërkuar publikisht edhe formimin e ligës së përbashkët për gjitha sportet Shqipëri-Kosovë, kemi dhënë 10 shembuj të ligave të përbashkëta në përbot. Uroj që vitin e ardhshëm gjuha shqipe, ajo standarde, të mësohet më me përkatësi dhe përdoret si gjuhë zyrtare në tërë territorin shqiptar. Është rregull e pafolur e diplomacisë botërore
që një shtet duhet të jetë s'paku 5-6 milion që të merret seriozisht. Edhe Amerika e ka pasur këtë dëshirë për shqiptarët që në kohën e Atnolit. Uroj në vitin e ri 2021, pranim sa më të shpejt në NATO dhe bashkë me Shqipërinë në Unionin Evropian. Kjo do të ishte fundi i faqes së parë dhe kthim i një të drejtë të vonuar. Uroj gjithmonë të kemi vitin përpara nesh më të mirë se atë që mbaron. Gëzuar, uroj të gjithë bashkëqytetarëve shëndet, sukses dhe mbasi. Faleminderit. Urimi vit i ri për gjithë shikuesit dhe ty në ora më e bukur të televizionit. Ju dëshiroj një vit të mbar, shumë të suksesshëm dhe një vit pa brengë. Urimi vit i ri, uroj për ju dhe familje të juve shëndet dhe mbarë si mirë. Ishte një vit për plot sfida, urojmë të kalojmë dhe sfida të rrallë së bashku. Shëndet dhe me respekt për Freja Davina. Përshëndetje telefikus të ndëruar të televizionit Dasma TV. Unë Mira Zemeri ju uroj gjithve e gëzuar viti i ri, 2021, nga zemra, e besoj shpresoj se kjo vit do të bëhet një vit shumë më i bukur e më i mirë se sa ishte viti që po lëm pas kaloni sa më mirë. Përmes dritarës televizive Dasma Televizion, gjithë shqiptarëve kudo që janë, ju urojmë festat e fund vitit. Urojmë që viti 2021 të jetë një vit i mbar, me shumë suksese, shëndet, gëzime e harmoni. Urojmë që të kalej kjo pandemi. Urime! Përshëndetje nga unë Majlina Greziu. Dua të uroj gjithë shqiptarët kudo që janë gëzuar viti i ri 2021. Gëzuar! Përshëndetje për gjithë shikues të DTV. Juroj nga zemra vitin e ri 2021, uroj të jetë një vit i mbar, i shëndetshëm për gjithë dhe uroj të keni gjithë të mirat dhe shëtinë tuaja. Përshëndetje për DTV-n, unë jam Noni nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe vitin që po e lëm 2020 ka qenë ndër vitet më të vështirë për tërë botën. Edhe për neve artista kudo që jemi, por mos të harroj se viti që po vjen 2021 besoj që do të jetë një vit më i suksesshëm edhe më i mirë për të gjithë njerëzit kudo që janë nëpër botë, por edhe dua të veçoj një gjë, dua të përshëndes stafin e DTV-s, ju falenderoj shumë nga zemra që jeni një staf i mrekullueshëm dhe posaçërisht dua të veçoj Agnesën dhe Norën që janë dy personalet gazetare që punojnë jashtë masë e bukur. I falenderoj nga zemra dhe i uroj 2021 me gëzime dhe shumë lumturi paqin gjithmonë. Pra, të nderuar shqiptar, kudo që jeni, ju përshëndes Noli, stilisti nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përshëndetje Kosovë, Shqipëri, gjitha trojët shqiptarë. Kajtua! Andesh? Përshëndetje shqiptarë të nëndëruar. Përshëndetje shqiptarë të nëndëruar. Unë andesh tinë me bashkëshotën time, ju urojmë festat dhe fund vitit. Urime festën të fund vitit, ju dëshirojmë prej Stokholmit lartë, krejtë shqiptarët ku gjindeni në përbot, kryesisht në Kosovë, Shqipëri dhe gjithka. Dëshirojmë që 2021 shi të gjendë shnosh, pa pandemi, pas mundjet ndryshme, me plot dashurni, mirë kuptim dhe respekt për njëri tjetrin. Gëzuar! Gëzuar, vitin e ri. Gëzuar. Gëzuar nga Svedi. Gëzuar vitin 2021, me dëshirë që të keni shëndet e gjitha të mirat.
Përshëndetje të dashur bashkëdhetar. Unë Lindita Gjoka, me këtë vitit të shkurtër përcjell urimet më të ngrohta për ju me rastin e festave të fund vitit. 2021-shi qoftë një vit i shëndetshëm, një vit i marr, një vit i lumtur, një vit plot dashuri mes jush, familjeve juaja, mes shqiptarve, por si edhe gjithë botës mbar. Zoti ju bekoft dhe kalofshi sa më gëzuar festat e fund vitit. Me shumë respekt nga unë. E kam pjanë dhe koqit drita, ku sot si një koqire pret debutuesin këtë arbia në ndeshin e fundit për ta pëmbyllur këtë cikel sinori dhe nga këtu, nga këtë stadion, nga stadion i kampionit i urojmë një vetë sa më të mbarë në vitin 2021 të gjithë sportistëve dhe sportdashësve që e kanë në qefë sportit. Përshëndetje gjithë shqiptarve ku dhe që jeni në përbotë, në Kosovë, në Shqipëri, në Malzi, në diaspor. Këtë video desha ta bëj për televizionin DTV, të cilin e kam një respekt shumë veçantë për stafin e mrekullueshëm të saj edhe për gjithë ata njerëz që punojnë aty. Desha t'ju them që viti 2020 ishte një vit që mori hov me gjithë globin, një vit që na zuri papritur, që na mori shumë të dashur, shumë jetra njerëzish, dhe uroj që sa më shpejt jetë mundur ta kalojmë gjithë së bashku, të jemi të bashkuar, ta marrim distancën, sepse me të vërtet ky virus e tregoi edhe një herë veten që nuk është vetëm një virus i thjesht, nuk është një grip normal siç po e quajnë disa. Ky virus arriti në gjithë globin, edhe unë po du me shpresu, po du me besu që këtë vit ta shkullim nga kalendari edhe mos ta kujtojmë, të fillojmë në vitin e ri, në festat e fund vitit, që t'i presim së bashku, dë bashkum, sepse vetëm dë bashkum ne mund t'ja dalim gjithmonë, për ndryshe jo të rrim shumë indiferente në kuptimin psikologjik edhe shpirtror. Edhe ju uroj gjithë shqiptarve kudo që janë që viti që vjen 2021 të na gjej, domethënë të lumtur, të përqafuar, sepse ta them drejtën na ka marr malli për përqafimin ndaj njerëzve tonë, sepse nuk ka ndjenjë më të vështirë se mos me mund me përqafu, qoftë një smur që e kemi familje. Kështu që unë besoj që viti 2021 do tjetë një vit shumë i mirë, shumë i mbarë, dhe më kujtua një fjallë nga libri Shenjtë ku thotë pas çdo vështërsie vjen lehtësimi. Edhe unë du me besu në këta, ju uroj gjitha të mirat të gjithve, të smurët uroj të shërohen sa më shpejt, edhe besoj që do ja dalim së bashku. Ju përshëndes gjithve. Përshëndetje të dashur miq, unë quhem Klevi Stafaj, jetoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, konkretisht në New York City. Me rastin e festave të fund vitit, dua t'ju uroj nga thellësia e zemrës, gëzuar për shumë vite, shëndet, lumturi, harmoni, paqi, gjithmonë në familjet tuaja. Gëzuar. Përshëndetje gjithëve nga Simoneta, se tiste mjekësisë avancume. Ju uroj gjithëve vitin e ri, faqë, suksese dhe shumë dashuri. Përqafime në ora. Live nga Los Angeles, do e miruar të gjithëve, gëzuar festën, gëzuar vitin e ri, dhe inshallah vitin e suksese. Përshëndetje shikues të emisionit Dita me ne, unë jam Ermina Mustafa dhe me këtë video dua t'ja uroj gjithve vitin e ri 2021, duke shpresu si një vit më të mirë edhe më të mbarë. Ne së bashku me grupin kemi vendosur performojmë një vallë të shkurt për ju.
Përshëndetje, përshëndetje njerëz, përshëndetje për krejt juve. Sot jemi në sheshen, sheshen e Prishtinës. E që kemi dalë me i pyç të tartë, jo me i pyç, po faktikisht keri me i pas urimet e qytetarve për vitin 2021. Kështu që shkojmë edhe ndjekim përgjigjet e tyre. Veç urime për këtë shqiptarë ku dhe që janë, sa ma shumë begatim familje të juve. Urime për gjithë shqiptarë në barë viti 2021. Inshallah e këtë korona. Inshallah e që që këtë pandemi. Urime, gjithë mas pari diasporët, anë gjithë shqiptarët. Juve edhe gjithë popullit Kosovës, ju urojmë gjithë të mirat për 2021. Urime 2021 këtë shqiptarë në botë. Këtë shqiptarë në botë edhe në urime 2021. Po e uroj me shëndet. Me shëndet uroj? Po. A ki qef me i pa shokt? Po. Edhe shoqet e klasës? Po, kam qef. Okej, faleminderit shumë. Inshallah që ma mirë bëhët. Faleminderit. Po shpresojmë tash. Urime keve. Gjitha të mirë të uhore, gjithë, ku do qërë? Me vit i ri. Urime. Shëndet të tanat mira. Ju uroj gjithë shqiptarëve, jo veç në Kosovë, që do kënë këtë gjindë në botë, që viti 2021, vitë, që politika në Kosovë, mas pare të kemë një qeveri që punon për gjithë shqiptarët, jo vetëm Kosovë, po dhe jashtë Kosovës, e që vitë ashtë në mos të kemi mo probleme me pandemi, që popullë shqiptarë të kalan për këty në krizave, edhe ekonomike, edhe kriza shëndetësore, e çdo personi ku gjindet pa mo prasish në Kosovë, jashtë Kosovë e shëndetë, dhe gjithat mirat një. Urime vitit 2021 për këtë shqiptarët e inshallah veç tanët mirat, sukseshme edhe pozitive ju një këtë njëtë. Urime vitit e ri, inshallah këtë vitë edhe maj marë, se që këtë që ka shku, inshallah s'na përzëritit e njëti. Urime për gjithë shqiptarët, onë në mbonë bëtës ka kanë qenë shqiptarë. Urime! Qithat mirat njëtë, po që shëndet një mëturi, harmoni dhe të gjithat mirat në jetë, apo? Urime e gëzuar, edhe shëndet. Urime krejt shqiptarët ku do që janë kalëshin mirë edhe vitet matë mira mas këti vit i shala vinë. Urime 2021, i shala shëndet për kejtë familjen, për kejtë shqiptarët. Që edhe këtë urime filma. Urime vitin e rinë. E nga kjo atmosferë në Prishtinë që është kryu ndërsa po evrinje dhe vetë, e që jënë të e prit me padurim vitin e ri, sepse kjo vit 2020 nga ka shku qysh nga ka shku, dhe thonë me pandemi, me gjithë shka tjetër, e që edhe one, krej shqiptarve, ju uroj këtë vitri, shëndet, edhe po shpresojmë që vitit tjetër kam në cilë gjithat mirat e jetës. Kështu që unë ju falenderoj edhe falenderit krejt shikuesve të televizionit DTV që jeni gjithmonë me neve. Tung tung edhe shihemi në vitin 2021.